își dă tăierea, își dă tridare, își dă legea, își dă județ, se casă sistem politic, mai tătia, tu în răzuar, părțiel nu e, e sistem tri, e sistem prudet democratic. Qeverisja është një kontratë të dashur vuesë dhe motra. Është si ajo kontrata që lidhni për të shitur apo bler një pronë, për të nisur apo për të lënë një biznes. E nëse njëra nga palët nuk e respekton kontratën, çfarë bëjmë ne në jetën tonë? E vazhdojmë dhe umasim? Jo, e prishim. Na duhen referendumet për të ndalur dëmet në këtë republikë, për t'i thënë jo kujdo që pasi i për në kohëtuk, haron se nga ka ardhur. Nuk mund t'jen gjësoj. Peng marsit me t'marru një peng. Nuk mund t'jen njësoj ata që kanë marrë peng të vënd me ata që kanë 32 vitet marrë peng. Nuk mund t'jen njësoj ata që e pinë shishën e verës 1500 euro në dit me atë pensionistin që i duhet ashtu dritën me 5000 lek të vjetra. Nuk janë njësoj ata që tauen dhe më nuk i numrojnë leket por i peshojnë me ata fëmijët e të cilve ikin me gomone. Nuk mund t'jen kur njësoj, as njerë njësoj. Të ndërruar të rëqikus, jemi i këfyër në pjesën e dytë, si që bëmë me dije, Adriatik Lapaj do tjetë me mua, zotin Andi Tela dhe zotin Sejamini. Zotin Lapaj, faleminderit që ka ardhur. Faleminderit që më ftuat. Ja, kemi prezentyrën e të dhësene. Tani, si që pamë, nëse në është një përpjekje e re, jo se nuk e kemë parë, zotin Lapaj, në një aktivitet të kësaj natyre. A i ka qenë gjithmonë me njerëzit në rrugë, në shesh, një përpjekje për të bërë atë që a i ka menduar me shumë njerëz të tjerë. Tani, degradimi i klasës politike në Shqipëri, një degradim 33 vjeçar, sa që është një jetë, gati, gjusëm jetë e po themi. Sa që jam unë. Sa që është vetë, zotin Lapaj. Të themi realisht, është një shansë dhe mundësi për krijimin e forcave të reja politike. Nuk thash kriza e qëllimisht, kriza e thellë, por thash degradimi, sepse situata është vërtet degraduese për të gjithë këta që ne kemi këtu. Pak më përpara, Arlin Qori ishte njëri prej tyre që garoi dhe mori rezultat mjaft pozitiv në kryeqytet, në bashkinë e kryeqytetit. Deri dhe më shumë vota se shumë shumë vota se përfaqësuesi i Partisë Demokratike të Riorizim Bashës. Ditët e fundit, Adriatik Lapaj ka ardhur në një lëvizje të re me emrin optimist Shqipëria bëhet. Në të vërtetë, gjatë këtyre 33 viteve, Shqipëria është bërë, por është bërë leshe li dhe çorap. Është mbushur me krim, është mbushur me të këqijat panur, më shumë ti me të këqijat panur. Është ndërtuar si thua një sistem gati-gati pa kuptush. Por pse vjen Adriatik Lapaj dhe pse do ta bëjë ai ndryshe? Më ka bërë përshtypjen një tjetër që do ta nënvizoj, ne do ta shohim Lapajin në mënyrë miqësore, siç kemi parë dhe Qorin, siç do të përpiqemi të shohim çdo përpjekje, por ne do të jemi gjithmonë kritikë në pikpamjen që do të themi dhe do pyesim vërtet ç'është, pse, kush. Po më ka bërë përshtypje që pjesa e medias mbërthyer, pjesa e madhe e medias në Shqipëri në shërbim të qeverisë dhe majorancës e kanë goditur Lapajin sa po ai njoftoj krijimin e lëvizjes. Çfarë është kjo? Edhe, do shta është një, kjo lëgët i tje është dhe një frikë. Do të shojmë. Pra, zoti Lapaj tani mund të bëjë ty një pyetje të parë. Do ma thuash me penalata të sa më të thjeshta, po jo gjatë, ç'është nisma juaj Shqipëria bëhet? Pse i duhet Shqipërisë ajo tani, që mendoni ju që duhet të bërë? Shkon, në përditshmërinë tonë, në këto vitet tranzicionit, janë krijuar disa klishe që qytetarët këtij vendit u kanë vrarë besimin apo u kanë stimuluar vrasjen e vetë besimit.
shpreje të tillë të tipit Shqipëria nuk bëhet, nuk bëhet ky vend, Shqipëria nuk bëhet me shqiptar, histori të tilla. Këto i kanë shërbyer vazhdimisht klasës sunduese e cila ka interes ta mbajë status quo në gjendje që është. Unë besoj fort që ky vend realisht bëhet dhe besoj fort që çdo kombë dhe çdo popull e ka aftësinë që brenda vetes të gjenerojë energji për ta ndryshuar fatin e vet. Dhe kjo nuk është një, kjo nuk është një besimi verbër imi për shkak të ndonjë nacionalizmi apo vetë besimi të tepruar për popullin ton, por lidhet me historikun e popujve të tjerë në botë. Kështu që edhe këtu unë besoj që pas një tranzicioni të stërgjatur dhe një vuajtje të pamerituar dhe një trajtimi degradues të popujt ton, mendoj që shoqëria jon i ka kapacitetet intelektuale, realisht e besoj këtë, që të mund të gjenerojë ndryshime dhe procese demokratizuese për të instaluar më në fund në Shqipëri rregullat dhe barazinë e shtetasve para ligjit dhe shtetin e së drejtës. Në këtë kuptim, nisma jon, pra lëvizja Shqipëria bëhet, ka në themel të saj nevojën e një grupi nismëtar intelektuale të rinj, por jo vetëm të shoqërisë në tërsi, për të iniciuar procese demokratizuese dhe për të çuar, si të themi, deri në fund atë që u nis në 92-shin, por që nuk u pitis dhe na la zvar ka që kaq vite, procese që lidhen me rregullimin dhe përmirësimin e sistemit të zgjedhjeve në Shqipëri, që lidhen me demokratizimin dhe hapjen e garës, procese që lidhen me kontrollin, pra logaridhënien mes zgjedhësve dhe të zgjedhurve, pra referendumet, procese që lidhen pak të me... Pak të bërajnë pyetje që është pak inflacioniste. Po, edhe unë po të përgjigjem. Dhe përgjigje është ka inflacion. Se po thua gjëra. Po, s'ka problem. Ndoshta nuk e perceptova si që përgjithsisht i thot një personazh i Çehovit, i politici që e i dim. I dim dhe po politika i përmend vazhdimisht edhe mirë bëre. Premi vite politika mirë bëre. Rreth të njëjtit aks vërtitet. Po jo, okej. Okay. Përveç jush, kush e ka marrë iniciativën për këtë nismë? Kush është me ju? Po, grupi iniciator është publikuar një pjesë e tij, një pjesë publikohet çdo 3-4 ditë publikohet nga një. Bashkëtemelues jam unë, është arkitekti dhe aktori Florian Binaj, është aktivisti e drejtave të njeriut dhe avokatja Elira Çepani, është ekonomisti Agustela Foma, është ekonomisti Vasil Dajko, është aktori Gentian Kame, është avokatja Dorina Andrejaj, është profesori asociuar Ervis Çela, është profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Dritan Hoti, e shumë të tjerë, është në rolin e këshiusit, pra e njeriu që e këshion lëvizjen profesor Tritan Kalo, është në rolin e këshiusit General Det Prenga, pra janë njësër personalitetesh dhe aktivist dhe, më falë, profesionistesh të rinj, të cilët, në fushat e veta dhe në komunitetet ku jetojnë dhe ushtrojnë aktivitetin e tyre, perceptojnë si njërës të aftë dhe të pa korruptuar. Nu, shiko, ne e gazetarët përveç natyrës tonë që kemi skepticizmin, ne nuk e kemi të vogël, si gazetarë, gazetarë një të botën. Jo është baza e profesionit tuaj. Por forësat e reja që linjen edhe nuk kemi dhe arsye për këtë gjë që thonë ju, dhe që themë unë dhe që e përsërisni ju, ka gjithmonë ndryshime pasi ato kanë rezultuar dështime në Shqipëri. Për shembull, rasti i Erjon Velijit me GNTN-n, që pastaj u bërë shter në Partinë Socialiste, dhe u bë kyqirësot brenda Partisë Socialiste. Do thotë, pse jeni ju ndryshe nga Erjon Velija? Ka edhe raste tjera, domethënë të dështimeve. Po se vërtet e bën Blushit për shembull është edhe duk një gjë interesante dhe pra pyetjen. Edhe jo, më shumë kam te Erjon Velijaj. Edhe ai kështu si ju fliste. Jo, nuk ka fol. Por sot është krete kundër të atyre që propagandonte. Jo, s'ka fol. Të kundërtën. Nuk ka fol kështu. Nuk ka fol thonë. Jo, jo. Duhet më gjë një sekuencë. Ku të ka fol zotria në fjalë ty për hapjen e garës, për referendumet, për votën e emigrantëve, për depolitizimin e administratës zgjedhore? Zotria të kartë ka kërku vot me u bë deputet, pastaj me u bë kryetar bashkie. Jo, ka GNTN apo. Po pra edhe aty me u bë deputet ka kërku vot. GNTN-a të kërkoj vot për të shkuar në parlament. Pra nuk të ka kërkuar parime. Unë nuk po të vitë të kërkoj vot, juj. Unë po të them bashkim për të realizuar këto parime. Ja. Ku e dëgjove të kërkoj në mandat? Ju jeni një moshë të re, shiko. Unë jam me ju, ore. Dhe kur thime me ju, jam vërtet me ty. Po. Sepse me këta kësho këtu, duhet të zhduken njërën për.
Po që t'jem me ty, po. Vërtet, t'jem vërtet, po. Në këtë moshë që kam, po. Se po më gënjeve dhe ti, pas taj unë duhet t'ikit të mbytëm bashkë me këta dyktu dhe shkënë dhe janë, një një mbytëm e të rezervuar ka këtu afro tele. Ka Shqipria, 2100. Janë, 1 minut. Sepse, maksimumi i ke 2 km lartë. Ju keni kënë në dje, për shembull, kandidat i Aleancë Akuqi e Zi që drejtoj nga Kreshnik Spejo. Po. Kjo si partit dhe shtoj nuk more si deputet, po. Pse është ndryshe nga Aleancë Akuqi e Zi? Ja, po, se Kreshniku tani, se e kemi dhe mik, nuk është të, është në Belgjika, kurja i ande. Po, si kur është nga pikat e erta, është nga krenarit e mija më të mëdha në jetë kjo, se ta shpjegojum. Kjo, Akuqi e Zi? Po, po. Aha. Ta shpjegojum. Jo, shpjegojum. Në moshën 22 vjeçare, kur unë isha në përfundim studimeve të mija në fakultetin e drejtësisë, jo të studimeve pas universitare, po të studimeve të bachelorit, është themeluar kjo lëvizje. Unë kam qenë, jo themelus, por ndër të parët që jam bashkuar si një aktivist i ri, një djalë i ri. Përse ju bashkuam dhe çfarë arritëm? Kandidat për deputet? Po, po. Më dëgjon, më dëgjon. Përse ju bashkuam, dhe çfarë arritëm? Çfarë arritëm? Ju bashkuam një, do më ndjekësh mua apo? Po shikoj një defekt të vogël. Vazhdo ti. Po. Unë jam duke ndjekur. Jo, po duhet të kemi interaktivitet. Ne jam shumë i qartë, po edhe kolegët e mi të ndjekin dhe unë, po unë shikoj njëkohësisht gjitha gjërat. Jam i detyruar si moderator ty të shikoj. Okay, por për ta bërë sa më mirë këtë që po bëj me ty, unë jam i detyruar të shikoj të gjitha gjërat. Edhe kur ka ndonjë pasaktësi, për shembull, zbehet ndryqimi, unë duhet të ndryj me këto dhe të më falësh ti. Më ndiq. Më falësh. Më ndiq. Se e thash edhe një pa edhe ti edhe unë ta kuptojnë data. Fjalën e kemi profesion. Po sigurisht. Ti e ke këtu, unë kam. Jemi okay. Rregull, ashtu. Tani më ndiq. Pse është nga krenarit e mia më të mëdha? Sepse në moshën 22 vjeçare unë zotri kam luftuar kundër ligjit për gjendjen civile që përcaktonte ndryshimin e komësive me deklarata dhe me dëshmitar. E dini ju që do më ndjekësh apo jam duke të ndjekur se dhe po them pse nuk të intereson kjo që po jam duke të ndjekur po. Po. Atëherë unë në çdo katër frazat tuat njëherë do ta përsërit. O do më shohësh në sy. Se është bazë e komunikimit. Kam marr këtu, s'kam marr të flas me profilin tënd, kam marr të flas me ty. Ke tre veta që po të shkojnë ty. Më pyte ti, kur të më pysin ata, në rregull jam, më shko mua tani. Më në kështu drejtojnë përgjithsi. Po mirë tani, shiko mua. Sa kam dhe unë defektet e mija, po këto nuk të bëjnë keq. Në sy, më shiko. Tani, një, ligji për gjendjen civile. Tani do heqësh atë se duhet më shohin mua njerëzit. E pa, ti nuk është në ekran. Ja. Ekrani është ai. Ah, okay, në rregull. Po shikoni gjithë gabuar. Ah, okay, në rregull. Pra ti nuk më pe mua, po pe gjithë gabuar. Vazdojmë. Tani, një. Ishte në fuqi ligji për gjendjen civile i 2004-s, i cili parashikonte që kombësit në këtë vend ndroheshin me deklarata priftërinjsh lart e poshtë ose me dëshmitar në gjykatë. Merje tre vet aty, i çojën në gjykatë dhe thoshin: "Jore, nuk është shqiptar, ky është grek." Edhe ta ndronin ty kombësin. Në rregull? Kjo ndodhte dhe ndroheshin minimalisht 5000 kombësi në rrethin e Sarandës dhe të Gjirokastrës në vit zotri. Po janë ndruar ai shumë sa kanë mbaruar, s'ka më. Jo, s'është ashtu. Ndroheshin në vit. Luftuam kundër kësaj. Një grup gjyqtarësh e çuan gjykatë kushtetuese, u fitua përballë këtij presioni që u shtua. Në rregull, nuk u ndruan më. Tani kjo është gjë e mirë? Po. Iku kjo. Vimte e dyta. Ka qenë betejë për detin. Unë kam besuar fort dhe gjykata kushtetuese i dha të drejtë dhe isha një jurist shumë i ri, i student në atë kohë, që marrveshja e detit ishte në kundërshtim me ligjin tonë dhe me drejtën ndërkombëtare. Çfarë u bë këtu? Po ta them. Duke u angazhuar, duke ushtruar presionin, me aq sa mundëm, se s'po them se e bëm ne, u krijua fryma dhe u krijua gjithë energjia e nevojshme që të krijojë një kohezion, qoftë politik në atë kohë përmes partisë kryesore të opozitës që ishte Partia Socialiste, por dhe profesor Pashajt, që ishte pjesë e Aleancës Kuqezi, për të çuar në gjykatë kushtetuese këtë çështje. Unë kam qenë thjesht një aktivist. Po, e kam mbështetur dhe kjo çështje u fitua në gjykatë kushtetuese dhe ai deti nuk u la të jepej. Tani kjo është gjë e mirë? Po. Po deti është këtë shumë simpatik. Po, edhe për këtë un jam shumë krenar. Ne di ke bërë një tjetër dhe ne të kemi thirrur për një tjetër. A mund ta mbaroj? Pyetje të bëri tjetër pyetje? Po pra, po të përgjigjem tani se më the, ma përmendë akon se Tela po mplotson do të kalosh mua. Jo, Tela po mplotson. Tjetër, pse dështoi? Kush? Ajo lëvizja ku ishte pjesë e kandidat për deputet. Pyesni Kreshnikun. Se unë kam qenë një djalë 24 vjeçar në kohën kur është Braga. Një sekund. Dhe po do t'i marrësh ato rezultatet
Unë jo që s'kam dështuar, po mere shikoj kam rezultatin më të lartë të Republikë të ati subjekt. Okay. Në regu? Sa mëre? Pse mbaj mënd më i lartë në atë subjekt? Atëherë, pse, ku ka bëjë Krashnik Spahiu me këtë partinë që dështuar? Se di, ajo që di unë është që kjo që po bëjë unë sot është vazhdim i një ideologjie dhe i mendimi që unë e kam pasur dhe më ka thëritur gjithmonë për të ndikuar në... Për të ndikuar në... Se, ku gaboj, ku gaboj, se vishë atje bronda? Se di, nuk kam ardhë për Kreshnikun, këtu kam ardhë për Adriatikun. Për të ishe pjesë një partije politike? Jo, unë isha pjesë një lëvizje e cila është ndruan partij politike. Partij, pra, ti dole si kandidat për deputet, po votove. Kjo partija e cila dolin gjithë Shqiprinë, me Flamonin Kuqezi, me Shqiponjën... Ka bërë këto që të thashë unë dërtani. Dodi shumë njërës pas, hyrin garë... Tani do më kërkosh ungari për Kreshnikun mua? Nuk e di. Nuk po të kërkoj llogarit, po të pyes sipas teje që isha atje brenda. Nuk kam mendim. Nuk kam mendim. S'kam mendim. Kjo do të thotë që s'do të përgjigjesh. Jo, po s'kam mendim, se di. Njëri, tash ti ke mendim se si duhet bërë Shqipëria? Po s'kam njerëzit duhet ndryshoj. Njerëzit menduan. Se si duhet ndryshoj? Ja, po, shpjegojmë, njerëzit menduan që nuk duhet votojë, nuk e votuan. Shumë mirë. Pra dakor, pra. Qytetarët kanë gjithmonë të drejtë. Fakti. Po, ky është fakti. Po, po të pyes, ku gaboi Krashnik Spahiu që ishte kryetari i partisë sipas teje? Nuk e di. Që kjo lëvizje dështoi. Nuk e di. Mendoj që qytetarët kanë gjithmonë. Nuk e di. Po, a më pyete, përgjigjen kam të drejtë unë, ju keni drejt të pyesni. Po sigurisht. Po arsyet po. Jo, sigurisht. Po, s'kam përgjigje. Unë mendoj që në çdo rast qytetarët kanë të drejtë. Dhe nëse një ditë Adriatik Lapaj dështon në atë që po bën tani, unë s'jam tu i kërku vot njerëzit, se duhet ta ndajmë këtë. Çfarë po bën? Unë po bëj një grumbullim vullnetësh dhe një kohezion të ri social për të imponuar ndryshime demokratike në këtë vend. Dhe një herë, dhe një herë, në këtë vend ku pushteti tahet, ku pushteti të bën atë që të bën në Bashkinë e Kuksit, dhe ku opozita është aq e paaft, sa pasi i bën atë që i bëri në Bashkinë e Kuksit, i humbet në një nga zonat që është bastion i opozitës, zgjedhjet me plebishit, po bëj që në këtë vend të ketë një kohezion të ri social mes shtresave të ndryshme për të kërkuar disa procese demokratizuese që të mos na ndodhin më, që edhe pse na vjedhin, na rrahin, na prishin pronat, na shkatrojnë pyjet, na ndërtojnë hidrocentrale në Valbon, ne nuk kemi asnjë fuqi, po të kemi një fuqi për të marrë vendime në bazë të kuadrit ligjor. Si pra? Duke fuqia. Duke bashkuar vullnetet e qytetarëve. Dakor, po. Çfarë ekzekuton bashkimi i vullnetëve të qytetarëve? Bashkimi i vullnetëve të qytetarëve në një republikë parlamentare si kjo jona, presupozohet që parlamenti, pra deputetët, përfaqësojnë vullnetin e popullit. Po pra. Që do të thotë, ajo që po bëjmë është në kushtet e reja sociale, ekonomike dhe politike të vendit, të bëjmë një kohezion social, pra një bashkim vullnetësh, të gjitha atyre që nuk janë dakord me mënyrën si qeveriset vendi dhe me mënyrën se si është vendimarrja në këtë vend që mungon gara, demokracia, referendumet e menat, dhe për t'i thënë përmes numrave në shesh dhe nesër në bulevard duke i bashkuar 10 mijë shqiptar për të dëshmuar një vullnet të ri të qytetarëve të këtij vendi ndaj të zgjedhurve të tyre për të bërë këto reforma. Dhe nëse ata nuk i bëjnë, më dëgjojnë në fund. Po pse? Nëse ata nuk i bëjnë, të përballemi politikisht në zgjedhje. Për të thënë qytetarëve ka dy modele, ata dhe ne. Po pra, atëherë do hysh pra politikë se për këtë po flasim. Patjetër. O shoqata o politika. Patjetër. Atëherë politik. Patjetër. Ne po të ishte për mohabet shoqate, lëvizje. Patjetër. Po se mohova unë këtë, po thash është proces. Sa më thepra që nuk dua vot feti. Njihesh me një vajzë. Njihesh me një vajzë, i kërkon numrin e telefonit, chaton, fejohesh, martohesh, pastaj bën fëmijë. Do të thënë është proces. Është proces. Pra se ky procesi nuk e lëm dot shtatë kanë dikur duke e parë, thjesht duke e parë. Procesi një vit e gjysmë poka. Nuk është se ka tan moj ka fëmia më e gjata, ato të parat mund të bëhen edhe. Tani mund të them diçka më që patjetër, jo diçka. Si e shikoj unë, dhe, ose më sakt si, qëfar besoj unë? Unë besoj që është drejta çdo njeriu që të hyjë në politikë, është drejta çdo njeriu të bëjë parti politike, është drejta çdo njeriu që të evolojë në mendimet e veta, është drejta çdo njeriu të jetë me një forcë, nëse me një forcë, me një lëvizje. Dhe mendoj që kjo është një nga vlerat e çdo shoqërie pluraliste. Dhe mendoj që askush nuk ka drejt të akuzoj për asgjë të tillë. Por nga ana tjetër ti s'duhet të kesh ndrojë të thuash që unë duhet merr në politikë. Po se thash unë këtë. Unë sapo e di pse kam një merak. Shiko, unë kam dëgjuar dhe kam parë pak. Unë mendoj që ti bjem shkurt. Po. Ti do kandidosh në zgjedhje. Qiameti po s'ndodhi Qiameti. Pra, qëllimi jot sot është
gjërat mund të evolojnë, është që ti do që të krijosh një grup me njerëz, të krijosh një mbështetje në publik dhe nëse pas nesër me platformë të kandidosh në zgjedhje. Sepse fundi do të vetmi mjet për të ndryshuar vendin është mjeti politik. Dhe vetmi mjet politik është të vesh në zgjedhje, ti sfidosh, të fitosh, të ndikosh ose të fitosh ajsa të ndikosh. Dakor. Pra, le ta kursejmë ne njëri tjetrit çdo gjë dhe të konsiderojmë sikur po flasim me dikë i cili ka një projekt për të futur në politik, për të hedhur në politikë elektorale. A bën këtë marrëveshje dhe vazhdojmë bisedën? Semohova. Okej, okay. Jo kaq. Por pra, vazhdojmë bisedën. Po, semohova këtu. Jo tani. Por ma lër procedurën tjetër, dhe po në mënyrën si unë shpreh. Po nuk e mohova. Atë që po thoshte ta Andi, dhe që po themun është gjë. Është gjë fantastike. Detajin që na dëgjoni jo. Çka? Se duhet të shpjegoj. Unë ndoj këtë gjë. Është gjë shumë e mirë që ti ke kurajë. Një nga problemet që ka Shqipëria dhe mund të flasim pak më vonë se një nga vërtetet që kam unë për ty është që ti nuk i shpjegon ndryshe gjërat që kanë ndodhur. Unë mendoj që në situatën që kemi ardhur kemi nevojë për ca shpjegime më të thella, për ca shpjegime ndryshe nga të tjerët. Prit mendimin im. Ka aq ditë të bëj. Prit atë. Jo, dakord. Ja më tani mos e merr për të ke, më tani çfarë? Jo, po, është shumë shumë sinqerisht. Atëherë po ta them mendimin tim. Ne kemi arritur, këtu kemi arritur për një sër arsyesh. Dhe në shoqëria shqiptare ka nevojë për ndryshim dhe do të ndryshojë. Po një nga problemet kryesore që ne kemi është që ne nuk e dim si duhet të jetë ky ndryshim. Pra ti po trazosh me njerëzit, un merrem shumë me vërojtimet e opinionit publik, ti flet me njerëzit dhe të gjithë duan ndryshim. Po. Po kur i pyet se si është ky ndryshim, aty fillojnë dhe nuk kanë. Një. E dyta është që shpjegimet që ata kanë pse jemi këtu ku jemi janë sipërfaqësore. Përgjithsisht shpjegimi është Rama, Berisha, këta të këqinta na morëm qafë. Ndërkohë që unë mendoj që ka disa probleme të thella, të kulturës son politike, të identitetit ton kombëtar, të padrit ligjor të tjerë. Tani un pres që nëse vjen një lëvizje e re nga njerëz të ndershëm, por që kanë dhe një përvojë me aktivizmin, kanë një përvojë me shoqërinë civile. Unë pres disa shpjegime të tjera sepse po s'ma shpjegove ndryshe, nuk më ke nga pas mua. Unë kam nevojë për një shpjegim tjetër. Shpjegimi pas, unë duhet po në krau nga para. Nuk kanë smir, okay. Ja, atëre të bëj pyetje direkte. Pra shpjegimi është pak më ndryshe, sepse ne mund të merrem me demagogji, mund të themi se këto gjëra janë thënë gjithë ama këta janë të këqij, ta i kanë bërë populli, vuan populli, vuan për vaksina, vuan për varfëri, ujë zbërthen. Po ta them kot, po ja kam thënë këta janë të këqij. Po jo, nuk ka rëndësi. Po ja them kot. Ë, haj dutët na vodhën populli për vuajtur, ndërkohë që mendoj që populli është pjesë e këtij problemi. Sepse duam s'duam ne, Edi Rama merr 5600 vota. Mund të vjedhë nga 100.000, po i merr nga 5600. Tu si jam dakord me ju. Dakord, okay. Tu ndajmë e shpjegojmë. Okay. Nuk i merë. Ta kanë fjallin, oke. Okay, jo, ajo që unë, shiko, populli drejtohet nga elitat. Elitat janë ato që u theqin masën. Nuk ja kërkoj do të logarin unë ati bujkut në Myzeqe, apo ati blektorit në Malet e Labris. Populli u thiqet nga elitat. Nëse elitat korruptohet, zotri, për një vënd punë në ambasat, që të bëj doktoraturën në Besa, për një pension të posaçëm diku dhe hesht dhe bet me mece, ndaj të drejtës dhe të vërtetës, atëherë ne nuk mund të themi që populli të është korruptuar dhe populli... A ka ndodhur kjo? Udo? A ka ndodhur? Ka ndodhur. Si shbehet kjo, do të thuash ti? Po, këta themo si shbehet kjo. Një minutë. Jo, për këtë do bëmi sërim të. Po ja të për konkretisht. Ne, konkretis, ne nuk pakuzojmë populli, ne po themi qëka tjetër. Unë po themi qëka tjetër. Është detyra e elitës që të shpjegoj njerëzve që ta kuptojnë rënjët e së keqes, që të kuptojnë problemet dhe të kuptojnë mënyrën e zgjedhjes. Në optikën tim. Pra detyra kryesore e elitës është të sqaroj, të shpjegoj, të frymëzoj, jo ta udhëheqi. Se popullin gjithë duan të udhëheqin, bën udhëheqse udhëheqin popullin. Popullin e udhëheq edhe një aktor, edhe një piktor, edhe një poet, edhe një inxhinier e frymëzon, secili në fushën e vet e kontribon për të pasuruar dijen, për të pasuruar kuptimin e shoqërisë, për të pasuruar me ide të reja. Do të thësh dakord. Udhëheqës janë politikanët. Prandaj ti do vesh në zgjedhje që të bësh udhëheqës politik. Por kur flasim për elitat, ne flasim elitat duhet të shpjegojnë. Ekonomistët duhet të shpjegojnë ekonominë shqiptare, sociologët problemet e mëdha sociale që kemi të tjerë. Pra, a mund ta bëjmë bisedën kështu? Po. Okej. Okay. Atëre, konkrete. Gjërat pa numërta që nuk shkojnë në Shqipëri. Shumë, të gjithë i dim. I dim të gjithë tani, po. Ju keni i dim, që keni për të gjithë. Më ndoshta jo të gjithë edhe jo të gjithë, jo. I dim. Ky është një popull shumë i korruptuar, jo prit. I dim. Ishte thua dot se ti e futën politik, por ky është një popull aq i korruptuar. Ky është nga popujt më të korruptuar në botë. Ne. Po. Ne. Po? Më shiko. Jesh nga popujt më të korruptuar. Ti kam dashur syt. Jo, nga popujt më të korruptuar në botë. Me që kërkon shikimin. Po shumë i rëndësishëm. Tani, duke qenë nga popujt më të korruptuar në botë, një pjesë e mirë nuk e kuptojnë këtë gjë. Ka jetuar në mënyrë të tillë, është goditur, është qelluar në këtë mënyrë, është vrarë në këtë mënyrë. Është korruptuar me ligj. Është korruptuar me ligj. Po. Atëre, ju këmë ngulni,
7.500 njësh është një mënyrë ta korruptosh popullin. Ju këmbuni që duhet bërë referendume në vendin tonë. Po. Në fakt, ky është një propozim që e ka bërë edhe Partia e Lirë Metës, që e ka bërë deri edhe Lulzim Basha. Bile Lulzim Basha kërkon dhe vetim politik, që ta bëj vetingun politik e Dirama. Siç bën ju gjatë këto, të bëj edhe vetingun politik e Dirama tani. Edhe ti marr Krys Ben thot se ka për... nuk bën ky, edhe të seleksionoj ai këdo. Po. Gjithashtu e ka propozuar edhe Nisma Thurje. Po. Kam bledh firma unë. Pra është propozimi vjetër që e bëjnë të gjithë. Ju si do të arrini këtë gjithë, sepse deri tani të gjitha forcat politike të opozitës nuk e kanë arritur dhe me thënë dhe nuk e kanë dashur. Në një përjashtim të rallë. Jemi dakord për këtë. Du të bëjnë sjarim. Dhe ka një ligj në kuvend për referendumet që është në ligj... Njëri mbaroj, pra ka pas një ligj në 2020-ën, i cili nuk u shqyrtua brënda legislacionit dhe rëzohat automatikisht. Raport nuk u sjaruar kur mbaronë. Tani ke një ligj që është paraqitur nga zoti Dasha Mishei, deputetin, diku nga vera e 2022-shit, i cili është në procedurë parlamentare, pra ka një ligj për referendumet. Aktualisht, po, si nisëm legislativ, okay. Po, për një nga ata kam... Pra, o dhe si shkam punu dhe unë pakës. Për atë ju si do të arrini tani? Atë të si do të arrini këtë? Se kjo nuk bëhet. Jo, e mbështesi këtë njëherë këtë ligj që është atje pra. Absolutisht. Ai mund të përmirësohet, unë nuk e kam lexuar atë draft, po jam në parim po. Okej. Okay. Pra kjo është futur në rrugën e zgjidhjes, ky referendum. Jo, nuk është futur në rrugën e zgjidhjes. Po është në kuvend projekt ligji. Edhe ato para dy të tjera të ishin dhe dolën, sepse nuk është detyrues futja në procedurë. Ju e dini këtë. Okej. Okay. Duhet presion i madh popullor për ta futur dhe për ta kaluar në seancë për ta miratuar. Pse se mbështesin vë hapur publikisht zotin Shehi në këtë nismë dhe të bëni presion deputetëve. Këdo që konkretisht po them se ka një ligj me kënaqësinë më të madhe, aq më shumë atë personalitet. Okay. Sepse mendoj që nga kjo pjesa e politikës deri tanishme përfaqëson një nga njerëzit që unë e respektoj me thënë drejtë. Po tani ky referendum çfarë do ndryshojë në jetën e njerëzve? Po ta shpjegoj. Se nëse këtu viten zgjedhjet gjithmonë, këtu vitet edhe referendumi. Po ta shpjegoj. E fundit që nuk është vjedhur në Shqipëri, se vjedhja filloi pas referendumit të 94-s. Referendumi i fundit që nuk është vjedhur është referendumi 94-s Sali Berisht. Pastaj filloi çdo gjë të vitej. Dhe tani me bën referendumin dhe e vjedh prap, kjo që është. Çfarë realizuam? Edhe përqindjet i cakton lideri. Kaç përqind mori Lapaj, kaç përqind doktori, kaç përqind ky, kaç përqind unë, që i merr lideri gjithmonë. Dakor. Ç'a realizohet me këtë? Ja po ta shpjegoj. Të shpjegoj mirë çfarë është referendumi dhe si ndikon jetën e qytetarëve dhe si mund të ndalet kjo, ç'a efekti ka kjo që ju thatë. E para një referendumi është thënë thjesht shkoqur si ajo peltëja e fëmijëve për qytetarin e zakonshëm që ndoshta nuk e ka formimin juridik, është një gjë kaq e thjesht. Ai qytetari aty te zona e vet ka një pyu me pem. Një pyu të madh me pem. Ka vetë ai te ajo lugina dhe një lum. Tani vjen kodoshat. Përdore element prallë përdore. Po, vin edhe kodoshat. Edhe pylli dhe lumi janë elemente prallë. Vin kodoshat e Tiranës, ja vën syrin, dhe thonë që ky lumi do futet në tubo, ndërkohë ai një prua është, një lumi vogël, nuk është ndonjë gjë e madhe që mund të futesh në tub. Dhe vendosin ta fusin në tubo. Këta banorët e kësaj zonës këtu, që jetojnë, kanë bagtin aty, u vinë nga dy turist, kanë bujqësinë e merat, dhe që gjithë jeta e tyre vërtitet rreth atij ujit, ha? Sot nuk kanë asgjë që në dorë. Sot thjesht rrinë dhe bëjnë se hir se si vendosen tubat dhe se si lumi hyn tub. Po të kemi një ligj për referendumet. Ky vendim i qeverisë apo çdo vendim tjetër që mund të jetë i bashkisë në nivel lokal, kalon në votë. Pra kalon demokracinë drejt për drejt dhe pyetën banorët, "Ore ju jeni dakord që ky lumi të hyn tubo apo ju duhet më shumë kështu siç është?" Dhe qytetarët vendosin që të mos e lejojnë. Sot me mënyrën siç është, ta fut në tubo ai, ta pret dhe pyujin dhe të thot pas 4 viteve ti votoje këtë dhe rëzoje këtë që ta preu pyujin dhe ta futi ujin në tubo. Në rregull, ka që i thjesht është referendumi. Referendumet do na krijonin ne mundësinë që në këtë vend të shtensiononim konfliktin social. Për shembull, teatri kombëtar që u bë këtu. Dy vjet betejë. Deri këtu je. Se duhet të çash shoqëria aq shumë. Po të kish ligj për referendumet, futen referendumet. Tani un po them një gjë tjetër. Po. Do vidhen thua ti. Vajti lideri, po. U bë fushata. Filloi fushata për referendumin. Po. 10-20 ditë, një muaj se është. Po. Shkon lideri, po. Drejton fushatën e tij aty, futet aty, i vjedh votat dhe fut ujin në tub. Çfarë bëre ti këtu? Tani dëgjoj këtu tani. E para një herë, mua më vjen shumë keq që ky popull dhe popull jonë në tërësi trajtohet si një popull deficient që shitet e blihet kaq lirë, dëgjoj zotri. Po çka ka ndodhur tani? Dëgjoj këtu, ja ta them unë çka. Se si e dakordë? Ta them unë çka ka ndodhur. Ktu ka ndodhur kjo gjë.
Ata lart kanë bërë pazare, zotri. Më jep kaq me njëri tjetrin, pa ideologji. Më jep kaq ministri, më jep kaq vende pune, kanë kaluar sa një nga anë në anën tjetër, ministër me një qeveri, ministër me qeverinë tjetër. Por qeveri, të lutem, të lutem. Dhe kur ata Por është vetëm Edi Rama u dhe Jo, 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 se nuk është kujtesa historike vetëm 5 vitet e fundit. Dhe kur ata lart Por ka që në 2013-ën është. Dgjoj, jo, s'ka që. S'ka që në 2013-ën, jo. Dhe kur ata lart, më lër ta mbaroj. Dhe kur ata lart bëjnë pazare, Par nga ai qytetari i zakonshëm aty poshtë, ai qytetari i zakonshëm thot: "Ore zotri, ku bëjnë këta burrat e shtetit pazare atje lart?" Po po e bëj dhe unë një pazar të vogël për një leje ndërtimi, për një licencë, për një bursë, për një pension. Çka ka këtu? Është korruptuar elita? Është korruptuar dhe populli? Ju po e trajtoni sikur populli e ka fajin dhe elita është akuore. Unë e themi elita i vjetë, mo. Po themi lideri shkon 10 votat, thashëm. Këtu jemi. Kur them lideri shkon 10 votat, un po shpjegoj. Po po ja vjen ti populli. Këtu jemi. Ky popull, nëse ky popull do të kishte një Po i dorëzon votën jo, vet. Nëse ky popull do të kishte Dije ja dorëzonte me një thes me miell, jo. Sot ja dorëzon me 5 thasë nëse... konvertuar në lek. Nëse qytetarët e vendit, ja ta e zauroj. Nëse qytetarët e vendit ton. Ore mirësh mos e kemi ne drejt më. Jam këtej una shandja ndej. Nëse qytetarët e vendit ton. Unë jam okay, më po dëgjoj. Nëse qytetarët e vendit ton. Nëse qytetarët e vendit ton. Gjenden përballë një elite të re njerëzish, të cilët nuk i shesin interesat e tyre dhe nuk bëjnë këto pazare siç janë bërë deri më sot, ti je i bindur ti që fenomeni i shitjes votës dhe i deformimit të votës do jetë shumë i vogël. Ti je i bindur për këtë. Nga ana tjetër, referendumet bëjnë që qeverisja të ketë të pamundur të korruptoj zhloj palë zgjedhjesh. Se disa herë mund të hyjë vendi në referendum ose trim, po të kesh një ligj për referendumet. Zvicra hyn në 13, 12, 13 procese në vit po flet, referendare. Po flet. Jo, ja, po pse çfarë ka të bëjmë me atë? Një sekond këtu. Po çfarë ka mos kanë? Je dimë dy se ne ata. Një sekond. Kan më shumë. Çfarë kanë më shumë se? Kan shumë tepër se. Je di që ose ti mendon që s'kam më shumë se ne. Ne muaj juam duken një zotri më simpatik dhe më i kulturuar se një zviceran mesatar. Ka një shtet tjetër përveç Zvicrës. 3% e shoqërisë që Po drejtë, një shtet tjetër përveç Zvicrës që e bën këtë punë. Referendumet? Pa fund shtete, 80%, edhe këtë theme përgjegjësi të plot, 80% e shteteve që ka në fuqi një sistem demokratik në botë sot, demokratik. E di që po thoi, do bëjmë referendum për ujin e lumit fshatit që do hynë tubë. Po, qa ka, e bëna ajo, është lokale, e bëna ajo fshati aty, pëse është shqetësoshti, e bëna ajo komuna, njësi administrative. Po, ku, si mundet? Pa tjetër. Dëgjo, ti mund të thuash, a më pyete më thuaj një. Ti mund të thuash shumë gjëra që njerëzit do duan ti dëgjojnë. Dëgjo, a më pyete, më dëgjo. Po pra, por më pyete cili vend e bën. Dhe un po të them me përgjegjësi të plot, po më lër të përgjigjem. Me përgjegjësi të plot, sot 80% po, njerëzit më thoi referendumin e fundit që është mbajtur në Evropë. Merr kë vendit duash ti? Hiqje Zvicër. Po ja më dakord ta tani. Për ditë po në Belgjik. Kush është referendumi i fundit që ka për Belgjika? Për ditë, Italia. Për ditë. Belgjika s'lejon referendum. Për ditë. Çka, gjë më thon për ditë. Ja po ta them. Do më lësh tani. Tani po thon metafora, po flasim për informacion. Do më lësh të përgjigjem. Po un po të pyes, pra më thuaj. Atëherë, do përgjigj tani një sekond, do bëjmë marrveshje. Un bëj një pyetje ti përgjigj pyetësime. Po. Jo të më japësh me propagandë. Po. Më jep një rast unë e qep. Po. Referendumi i fundit që është bërë në Francë. Po. Kur dhe për çfarë? Po të shpjegoj. Po të shpjegoj. Pra edhe një herë, referendumi i fundit në Francë, ose ti po duash zgjidh Belgjikën, zgjidh Italinë, zgjidh Portugalinë, zgjidh Spanjën, zgjidh ti vendin. Po të shpjegoj. Po ta them ose kush i fundit në Mbretërinë e Bashkuar. Po të shpjegoj. Se çfarë bëri populli në Mbretërinë e Bashkuar? Po spojim aty. Po bëri. Çfarë bëri? Se bëri populli. Pse? Sepse ja bën politikanët pak se populli bën të gabim. Ka një problem. Adriatik, shiko, them diçka për referendumin që fole. Po pse? Referendumet. Je dakord me referendumet? Ja pa ta them tani. Ja po si. Po ja pra ta them unë tani sekond. Okay. Referendumet janë një mjet shumë i mirë. Po. Dhe është e mirë që Shqipëria të ketë një ligj për referendumet. Po. Do ishte shumë. Mbaroj debati. Por në asnjë vend në botës nuk ka qeverisje me referendum. Ka. Sepse tani them mendimin tim. Në atë pushtetin lokal, ai pushteti lokal, ai votuesi ka këshilltarin e vet në këshillin bashkiak ose në këshillin komunal. Dhe ai është përfaqësues i tij. Po. Dhe ky individ duhet vetë të kërkojë llogari. Kjo është demokracia. Çfarë po thua ti? Ti po thua, deputet, ti po thua, deputetat janë qelbësira. Jo. Prit. Ta mbaroj unë tani. Këshilltarët bashkiake janë qelbësira. Gjithë janë qelbësira, do t'i futësh një referendum, e shuajmë gjithë sistemi politik, ne se këta të gjithë mashtro. Se thash, çu po thua? Jo. Ti thua qeverisje me referendum. Jo, un po them para, mos mendo se mund të bësh më shumë si referendum në vit. Nuk bën dot një referendum 2 vjet dhe mund ta bësh për çështje kombëtare. Un po nuk qeveriset me referendum, nuk bëhet referendum për çdo vit, për çdo vit, se un të sjell ty 30 projekt ligje sot. E çfarë do bësh 30 referendume? Mundem. Po pra. Ashtu. Tani pra mos eksagjerojmë rëndësinë e referendumit. Pra është gjë e mirë, është e mirë ta kemi, por mos i shit njerëzve
një metodë e cila nuk zbatohet askund në botë. Dhe të lutem, mos merr Zvicrën, që është vendi ku referendumet kanë arsye historike dhe shumica e referendumeve që thua nuk janë referendume kontare, janë kantonale. Lokale, po. Mënyra e tyre. Rajonale. Pra ata kanë, sepse është konfederatë, sepse është konfederatë, sa italian, sa gjerman, sa francez, kanë gjithë mënyra të caktuara, ka shtete federale, Belgjik, pra unë e kuptoj që ne mundet që të gjithë të kërkojmë një ligj më të mirë për referendumet dhe her pas here të bëjmë referendume për çështje të rëndësishme, siç janë armët kimike apo çështje caktuara. Por a duhet referendumi si mjet politik është shumë shumë i kufizuar, një dhe absolutisht referendumi nuk ndryshon problemet e Shqipërisë, nuk ndryshon as korrupsionin, as krimin. Ndryshon. Po, bie, okay. Tani mund të përgjigjem. Po patjetër. Po. Më pyet. Po, e lam që të pyeta se ku është bërë referendumi fundi në Francë. Po, do të përgjigjem. Nuk i ikja asnjë pyetje. Unë erdha në emision. Dakor, po. Edhe pse zoti Rakipi është shumë i vështirë. Do të kursyer kopë të vështirë. Ti përbahosh këtë, ke kalu provë të vështirë. Tani më dëgjoj. Okej. Ti nuk dush. Më pyetët si shikojmë ato të tjerë ne. Ose që ti e ke emision më të thjeshtë tani. Po, të përgjigjem unë sapo të dash një vlerësim. Tani më pyetët cilat nga shtetet e kanë, po të thonë. Jo, e kanë ligje, ligje kanë gjitha. Kush e përdor, kaq shpesh sa thua ti. I përgjigjem do vitet e ju. Ligje kanë gjithmonë. Do vitet e ju. Është pjesë e demokracisë. Në demokracitë perëndimore, pra në vendet demokratike të botës, 80% e shteteve e kanë sot. Edhe këtë e them me përgjegjësi të plot. Është studim. E ka dhe Shqipëria në kushtetut. Në kushtetut. Tani ikim nga kjo. Vim te kush e ka aplikuar i fundit. Dgjoj, referendumi nuk është një mjet qeverisë. Do përgjigjesh kush e ka i fundit, po tani do mbosh. Çka? Tani të lutem mos më shpjegoj mua çfarë është referendumi dhe unë po të them diçka. Unë flas për qytetarët, se ti themi. Po qytetarëve, pra, po edhe unë po flas për qytetarët. Po. Dhe po të pyes dhe qytetarët po dëgjojnë që unë të pyesim thua një ditë si thua do të shembull. Po, për sekond. Po po them. Tani dëgjoj mua. Ti po e shet referendumin kudo dhe nuk duhet më japësh një shembull. Po pra, po të shpjegoj. Kjo tregon për mua që ti nuk je përgatitur vet për të mbrojtur atë që do të thuash. Pse, okay, mbaroni. Po më thuaj një shembull. Tani, ta mbyllim këtë, nuk është temë kaq e rëndësishme kjo. Më thuaj një referendum dhe e çepa unë. Po duhet. Çka ka për Francën dhe vazhdojmë këtë tjetër. Mënyrën si përgjigje me diun. Po pra, ju dini mënyrën si pyesni. Okej, okay, më dakord. Tani, referendumet vendi i fundit ku është bërë. Pra do ne hapësh tekson për referendumet, okej. Okay. Po unë po flas për qytetarët. Mos bën Angli më për vendi i fundit, hajde. Okej. Okay. Po e shpjegojmë. Tani, për demokracitë perëndimore, duke qenë se sistemi është inkuadruar në check and balance të suksesshme dhe duke qenë se sistemi ka garë, ka meritokraci dhe nuk shkohet me emrin të kryetarit, Vendimarrjet e të zgjedhurve janë të shëndosha dhe nuk i bëjnë karshiuk qytetarit të zakonshëm. Nuk ndodh në Francë që të çohet krye bashkiaku apo krye ministri i Francës apo presidenti i Francës që mund në qendër të shan Elizes në Lulishtet ndërtoj kull zotri. Se të jesh i bindur ti. Dhe zbatimi ashtu, janë dy principe. Ashtu. Atje referendumi në këto vende është akt final që nuk arrin puna deri aty, se funksionon gjykata, funksionon llogaridhënia se ka garë dhe ai është akti i fundit, duke qenë se nuk aplikohet shpesh, do të thotë që funksionojnë të gjitha hakat. Unë nuk po them që referendumi te ne do jetë mënyra se si qeverisë të vendit. Po fshatit e tu bëj. Po them, më dëgjoj me vëmendje, po them që në momentin që ti e ke si instrument juridik aty, e ke një tek fishek, po që është vdekje prurës, ai siguron që vendimarrjet e politikës të jenë shumë të kujdesshme dhe mos të jenë karshkëlqyer ndaj qytetarëve, sepse qytetari në fund të ditës e ka një instrument, e ka një tek fishek. Vendimarrjen e qeverisë dhe të pushtetarit nuk e rrezikon ligji, por e rrezikon ka referendumi? Sepse kushtetuta, sepse ai ke kushtetutën, ti po më thua mua që referendumi do na shpëtoi dhe kam një pyetje tjetër. Po. Ka një keq kuptim në punën e referendumit. Në referendum merr pjesë e Partia Socialiste. Merr. Pra referendum, sepse mënyra si e shpjegon ti sikur referendumi partitë politike përjashtohen, Edi Rama përjashtohet. Merr, partia në pushtet. Në referendum fushatën do bëhet Edi Rama, njësoj si zgjedhësh referendumi. Po. Ti do thuash të mos bëhet ajo e fshatit, vjen Edi Rama, ta sjell skemën aty, ta jep urën, thotë do bëhet një aeroport këtu, do bëhet dhe do votoj populli. Po, si do votoj populli? Siç voton në zgjedhje. Për Edi Ramën. Unë mendoj siç voton në zgjedhje. Për Edi Ramën. Unë mendoj që populli do votojë. Po votoj për Edi Ramën ujë në tubo zotri, s'ka problem fare. Unë mendoj që populli do votojë shikoj. Ujë në tubo. Edhe një herë. Po patjetër, pse po ç'o bëjmë ne? Po tani ne ta kemi mundsi. Jo zotri. Voton siç voton. Dëgjoj tiku, nëse ai thahet për pikën e ujit dhe i beson projekteve 3D të kryeministit të vendit, ujë në tubo e le të thahet. Kjo po ndodh. O Adriatik, kjo. Po s'ka fajs kështu. Po ç'o them unë tani? Po ujë në tubo nuk ka faj, po nuk është kjo zgjidhje për referendumin. Kjo po. Hajde, vazhdojmë këtë tjetër se kjo themi gjithë ajo në shi referendumi nuk jeni dakord që duhet bërë. Po shesim njerëzve sigurt. Por jemi dakord, po mos e shesim. Jo ide an publik sigurt. Ne pas kemi që keq për referendumin, fusim një nga çështjet, një nga çështjet. Kemi qenë shumë keq për referendumin. Demokraci. Kemi qenë shumë keq. Teatri Kombëtar s'do që prish po të kishte. Do bënte referenduma ja s'ka QZ-ja. As ai se bënte referendum. Jo, jo, me ligj të posaçëm është shumë e thjeshtë pastaj proceduta, ai shket kushtetutën. Adriatik.
Gjithë televizionet ta vrasin tani, të marr çiftë nën, vetë të bëj gjithje, gjë tjetër. Të gjithë televizionet po të nxjerrin gazetarët e tyre me Vox Pop, po të pyesin qytetarët, i dëgjojm çdo ditë që thon, kjo klasa politike është e vjetër shumë, na shkatërroi, është korrupuar, duhet largohet, duhet vinë një forcë re. E thon. Dakor? Tashi ti po del si një forcë re. Dakor? Mendim i ri për një disa ide. Pra dhe kemi debati do hysh të votosh apo jo? Po forcë re politike më burr. Mos u shqetëso për sa. Nuk shqetësohen fare, jo, po nuk shqetësohen apo. Mos të ndikojnë analizë. I qymurion, dëgjoj. Ne vim këtu edhe përpiqemi të sjellim mendimin e një pjese të njerëzve që na dëgjojnë për te ekranit. Do të thonë të vëmë përballë këtë mendimi. Ti do japësh variantin tatë. Se si të mendoj unë ty? Dhe çfarë ide kam unë për ty apo kanë ritani për ty? Kjo është gjë që na përket neve. Është jashtë studio, jam dakord. Dakor? Absolutisht. Ne sjellim një, do të thonë perceptim. Ne kemi të dy skeptikë. Dhe unë nuk i marr si personale, ti je i bindur. Dhe ti, mënyra si po e ndërtojmë. Mënyra se si ti përgjigjesh. Ndërtojmë në këtë mënyrë. Mënyra se si ti e përgjigjesh publikut, i jep të mendoj, është jam me mendime që thot Adriatiku, apo Adriatiku këtu gaboj, këtu afër. Kaloj këtë se jemi shumë dakord. Një nga pyetjet, po ta përgjigjë themi këtu nuk është. Po ta përsisë edhe unë mas si personale nga ju. Jo, po themi logjika e këtij debati këtu. Adriatiku po ta përsisë edhe një herë. Un jam totalisht pro faktit që ti të kandidosh. Pro që ti të bësh parti politike. Në referendumet je dakord? Edhe ta shpjegova pra, shumë i kufizuar, është një gjë shumë e vogël. Je dakord apo jo? Po jam dakord me të tjetër, po nuk zgjidhin atë, po nuk jam dakord fare me atë që i premtonin njerëzit çfarë ndodhi me referendumin. Unë premtova rregullia demokratike. Unë u tregova një këndshërim timin. Ti po bën një gjë fantastike, di pse? Se ti ke kurajon, zbresesh në fushë, që nuk e kanë shumë të tjerë. Faleminderit. Ka masun, se ka asyut e tjerë tjerë. Faleminderit. Pra për këtë unë të mbështes atë që ti bën dhe idenë tënde. Por, për atë që më thua ti pasaj që i shet njerëzve, për atë unë do të shpreh mendimin tim, kundërshtin tim dhe skepticizëm tim. Ti një avantazh madh. Dëgjoj. Që ta ndajnë të të paraqykon se thuaj ja shet. Unë ja se ashtu besoj, unë besoj vërtet. E tham, mund ta di gabim. Jam totalisht kundër asaj që të bëhen ty. Mund ta di gabim. Zoti lavaj. Kjo klasë politike. Mase aq dim. Është degraduar. Po ashtu ashet, unë kshu e besoj. Më fal. Kjo klasë politike është degraduar, tham në fillim, sepse është e korruptuar. Ti si je? Eci mos u kompleksoj, jam dakord me ju, faleminderit. Jo, po ne i dim këto. Ne po të pyesim ty për gjëra që ne kalojmë shumicën e kohës duke u marrë me klasën politike. Ne po të pyesim ty për gjëra që po na i sjerrë vënia që është sjerruar dhe atyre dhe unë për publikun i bëj. Se po ashtu të thrisë janë në kafe dhe... Qëto gjë? Adriatik, të shë më shpjego mua. Një nga qështjet ju... Unë po nuk përbaova do të pyetjet, i kam mirë kotë kësaj rrugë. Një nga qështjet ju ngrini si më kryesore të është vota e migrantëve. Po. Tani, unë nuk e ja tani që po të adigjoj ty vazhdimisht dhe kam fillu të ngre dyshime. Pse është vota e migrantëve e rëndësishme? Pse duhet vendosë vota e njerëzve që mund të kenë lidhje minimale me Shqiprinë? Ose as pak lidhje për qeverinë që ndikon në jetën e atyre që jetojnë në Shqipëri. Pse duhet të vendosë kjo votë? Çfarë është? Sepse e para njerë, po faleminderit. Ka disa diaspora në botë që i kanë shkëput marrëdhëniet me vendin e origjinës. Ka disa, si që është diaspora jonë 1, ajo armene 2, izraelite 3, dhe disa të tjera që i kanë shumë të forta marrëdhëniet me atë dhe unë, nuk i kanë shkëput. Po t'jap një statistikë. 1.2 milion shqiptarë të diasporës hynë në vit mesatarisht në Shqipëri, e vizitojnë atë dhe unë. Që do të thotë, numri i tyre që hynë vit për vit në Shqipëri është shumë i madh. Që do të thotë, ata kanë marrëdhënie reale me tokën anë. E para, e dyta. Këta në 30 vitet e fundit, në bazë të gjitha të dhënave rezultojnë investitori më i madh në vend. Janë trupa financuese më e madhe në ekonominë shqiptare përmes blerjeve të apartamenteve, investimeve në biznese, investimeve të familjarët e tyre që u dërgojnë remitanca, arktimeve këtu të në llogari bankare. Këta fusin qindra dhe qindra milion dolar dhe euro në ekonominë tonë. Që do të thotë, këta mbartin një interes të ligjshëm. Këto janë dy argumentat që lidhen me interesin e ligjshëm. Tani vim të interesi i tyre kushtetues, pra qasja kushtetuese. Zotri, ne kemi një kushtetut. Nuk u japim ne të drejtë vote e emigrantëve. U jap kushtetuta. Kush jetë i edhe unë që... Po nuk jo ka e që kushtetuta. Jo, e kanë me kushtetuta. Po nuk e kanë. Pra këtu nuk bëhet fjalë për drejtën, bëhet fjalë për t'ia mundësuar të votojnë nga vendet e tjera. Pra tani u kam një pyetje. Po, pse shteti shqiptar në bazë të ligjit, personave me aftësi të kufizuar ka detyrimin t'u aqoj kutinë e votimit të shtëpia, ndërkohë që atyre që përbëjnë 40% të gjithë popullsisë së vendit të mos u sigurojnë mundësinë që të votojnë? Pse ky lloj diskriminimi? Mund ta di unë? Nuk ka diskriminim, sepse ka. Kjo është një kërkesë e Odirit, është një kërkesë e gjykatës kushtetuese. Jo, është vendimi i gjykatës kushtetuese. Pra, dakord, okay. Pra për parlament që duhet vjet në zbatim. Kështu që këtu jemi të gjithë dakord.
Në rregull. Pyetja për ty është, po. Pyetja për ty është. Jo, mënyrën si e shtroi Zoti Rakipi ju përgjigje. Jo, pyetja për ty është. Zoti Ylla Rakipi të bëri një pyetje, të bëri një pyetje, të bëri një pyetje. Po. Tha, pse këta që kanë shtetësi austriake, gjermane, po. Ata austriake duhet vendosin ndoshta duhet ta lënë shtetësinë ata që janë në Austri. Atëherë, mekanizmi. Po. Ti si e ke menduar pra, si duhet zbatuar vota emigrantëve, çfarë pjesë duhet zëj? Çfarë hapësire duhet kenë ata në parlament? Unë mendoj kështu. Vota emigrantëve është shumë e rëndësishme për këtë arsye. Më vetëm do të përgjigjem pa diskutim. Si. Do të si. Unë mendoj që emigrantët tan duhet votojnë ka dy metodologji. Një metodologji është që caktojnë zona zgjedhore, Maqedonia e ka të tillë. Dhe një metodologji është që ata votojnë dhe u logaritet vota në zonën elektorale ku kanë pas gjendjen civile të fundit para së largueshit. Ose mund të votojnë për disa vende në parlament. Është ajo e zonave që thash që zona Amerikës Veriut, zona e Europës, Maqedonia e ka të tillë. Në vende të ndryshme të dyja metodologjit zën si e mendon ti? Ja, po ta shpjegoj. Në gjykimin tim diaspora jon duhet për shkak të lidhjeve të vazhdueshme që ka e për shkak të ndikimit që duhet ketë në jetën e vendit, unë mendoj që duhet të votoj në duhet votoj përmes postës ose përmes sistemit elektronik për të ndikuar në numrat e përgjithshëm të parlamentit ton drejt për drejt pa u ndarë në zona elektorale, por ky është një mendim subjektiv. Pra të përcaktoj fituesin në Shqipëri. Patjetër. Pra, të pyetja ime është kjo. Nëse një person ka lindur në New York dhe ka pasaportë shqiptare dhe s'ka ardhur kurrë në Shqipëri. Madje nuk flet as shqip. Ai do votoj se kush do më qeverisë mua që jetoj në Shqipëri? Shiko, pyetje, se kjo është pyetje shumë e rëndësishme thelbësore. Po të shpjegoj. Prandaj në fakt ajo që the ti nuk është shumë e përhapur në botë, që të votojnë në thesin e gjerë. Të gjithë kanë 2-3 vende përcaktuar në parlament dhe votojnë. Kanë 2-3, kanë shumë, po pa sa kanë, po Kroacia ka vetëm për Amerikën e Veriut 7, po Maqedonia. Pra pyetja ime është, kjo një shqiptar, i lindur i rritur në New York, po është nëse shqiptar që nuk flet as shqip, madje se ka vizituar Shqipërinë, duhet vendosi se kush do më qeverisë mua që jetoj në Shqipëri. E para një herë ai që se ka vizituar Shqipërinë harroi se voton. Është shtetëse. Nuk voton për ty ai se s'ka llogari fare. Tani kjo që po thua ti nuk ka sens, po, e di pse. Ti thua ta marri votën ai, po të pastaj më garanton mua që ai s'do votojë. Më dëgjoj, ja, po të shpjegoj. Kjo përgjigjja e kësaj është Greqia, është Turqia, është Kroacia, është Maqedonia. Greqia që sillet autobusat jo, për të votuar për prioritetin e ke vjerë. Jo, është tjetër hau, më pyet pra atë, s'është problem. Dëgjoj. Greqia vetëm përgjigjja është të gjitha vendet që na rrethojnë ne e lejojnë këtë gjë. Nëse ne duam të bëjmë shpikje, hajtë ta bëjmë. Unë mendoj, mund të jem gabimore. Në mendimin tim modest, unë mendoj që diaspora në këtë vend do t'i shërbente Shqipërisë për disa arsye. 1. Sepse duke qenë të pavarur ekonomikisht nuk kërcënohen me vendin e punës. Jo, më lër ta mbaroj. Ta mbaroj. Atëherë, sa shqiptar ndodhin jashtë? Ta mbaroj. Sa shqiptar ndodhin? Ta mbaroj. Unë kuptoj që ne duam ta bëjmë Shqipërinë të tjerë. Ne s'do të bëjmë asgjë fare. Si janë të tjerë? Problemin e Shqipërisë në Azi dhe diaspora. Duan ndihmën Shqipërinë. Ata janë të tjerë. Ata janë të tjerë. Prit një sekondë, prit tani. Nën Shqipëri mos ki frikë se ke djem në Amerikë. Shiko. Ata janë të tjerët. Adriatik, më dëgjoj mua, shikoj. Nuk janë të tjerët ata. Kuptova, po më lër. Mirë. Më dëgjoj mua tani çka. Po. Ata janë ne. Po më dëgjoj për të diçka tjetër. Po. Unë e kuptoj që ti thua ata duhet të investojnë këtu. Pra, çdo gjë. Të punojnë atje në Amerikë, paguajnë taksat, vinë të investojnë edhe këtu. Ata e bëjnë de facto. Nuk... Po mirë më të kërë. Sepse ne nuk e bëjmë dot. Çështja është e tillë. Po. Ata e kanë të drejtën e votës. Po. Dhe ata pa diskutim duhet fitojnë dhe të drejtën që të votojnë atje ku janë. Çështja shtrohet. Çështja shtrohet dhe kjo çështje shumë e rëndësishme politike. Po. Nuk është kaq e thjeshtë siç e bën ti me parulla. Thash në parulla. Çështja është, ti ke një, do kesh nesër, sot ke 2 pik, sot ke 1.8 milion shqiptar, 1.6, po themi 1.6 milion shqiptar votojnë sot. Po. Nesër ty të shtohen 1.2 milion votues të tjerë. Po. Dhe vota në Shqipëri merr një tjetër dimension dhe kjo bëhet një çështje shumë e rëndësishme politike. Po. Për cilën duhet diskutojmë. Po, mo të diskutojmë ndaj okay. Apo çfarë? Sepse, mund, në, sepse je për variantin e rajonalizuar, dakor, unë s'kam ndonjë kundërshtim, po pra, ekspertët ta ndajnë. Prandaj them që patjetër. Ka rëndësi të sigurohet vota o zotri. Ktu e kam unë merakun. Pastaj metodologjinë ta ndajnë ekspertët. Unë jap një mendim tim, nuk po them bëheni. Po, ke, shiko. Jo, më ke, ja një sekond. Jo, më ke me këtë që thua ti. Po, kjo është në parim. Po. Ne po flasim praktik. Ti ke. Ti janë dakord, edhe Edi Rama është dakord, edhe Sali Berisha, edhe Lulzi Basha. Ata janë dakord, po se bëjnë ata. Janë Edi Rama duhet të jetë më dakord nga ti. Edhe E di pse Edi Rama më shumë gjithë. Se ky duke patur një qeveri propagandës, një shtet të propagandës, po. Ai që është jashtë, shqiptarët që është jashtë,
infektohet shumë shpejt nga Edi Rama se sa nga nga kush do të djegë. Është debat i madh pastaj se çështja e mosbesimit, se si do votojnë, kush do i nënmorësi procedurat. Përgjigjja ime është shumë e thjeshtë. Unë mendoj, ma lini një minutë. Unë mendoj që diaspora jonë duhet votoj e para njërë se e ka drejt kushtetuese. E dyta, sepse unë mendoj fort dhe besoj fort që ata kanë pavarësi ekonomike që do të thotë nuk i kërcënon dot me bukën e gojës për votën. E treta, atyre nuk u blen dot votën. E katërta, ata nuk i rret dot me kërbaç me krimin që vërtitet qendrave të votimit nëpër Shqipëri. Se jetojnë atje tutje demokratë. Po thua, me gjithë besim ke shqiptarët brenda Shqipërisë, jo, po them tjetër gjë. Pritani. Jo, po them tjetër. Këtë po thua. Jo, ka një të drejtë. Çiko çfarë po thua tani? Nuk kanë ndërprer tërkohës un asnjëherë. Ja pa ka një të drejtë. Po mua duhet më dal logjika. Jo, ti ke një të drejtë sipas meje, që s'po e thon as kolektivi. Ti je dakord? As ti vet. Ylli është dakord me ty këtë pikë. Pjesa, jo, jo. Pjesa dërmuese e atyre që kanë ikur në 10, sidomos në 10 vjetë fundit, janë pjesa e opozitës. Po pse pak të duket kjo, po s'le. Kjo është e rëndësishme. Më po e thosh atë. Pra, problem thelbësor. Kjo është. Un po i thosha. Është një moment. Mund të them diçka? Unë e kuptoj që është drejta e tyre dhe është detyra e shtetit t'ia u afroj votën. Por justifikimi që këta këtu kanë frikë, këta këtu e shesin votën, këta këtu bie that atë që parun. Jo, ti po thua, se ata, shikoj çfarë thua ti. Ti thua, ata nuk kanë frikë, ata nuk kanë kërbaç, ata nuk ndikojnë. Pra ti po thua. Tu kërka kërbaç. Pra ti edhe një herë pra, po thua që ata që jeton jashtë shtetit, shqiptarët jashtë shtetit do t'i përdorim si vaksinë. Po. Për shqiptarët në Shqipëri, megjithë shqiptarët në Shqipëri janë korrupuar. Pra atë pjesë që kanë në vesë patjetër. Pse të gjithë shqiptarët i quajnë të ndershëm ti? Po jo, më jo. Po ka edhe kriminal nëpër Shqipëri. Ka edhe trafikant. Ka edhe nga ata që rrajnë njerëzit e qendrës votimit. Mirë, dakord. Edhe një herë, pra un po formuloj atë që po thua ti. Jo, atë që them unë. Çfarë mendoj unë pasaj mbyty ta them unë çfarë mendoj? Them interpreton fjalët e mia. Po fjalë, aja fjalët tua. Ti po thua ata të votojnë sepse ata nuk kanë kërbaç, ata nuk trëmben, ata nuk intimidohen. Që do thotë? Ata që janë andej, do t'i përdorim si kurim për këta që janë këtu, se këta që janë këtu. Kanë vërtetë. Këta votojnë gabim? Jo, s'tash ata. Vetëm ka ndryshim thelbësor. Tash tjetër gjë. Që këta që jetojnë këtu e vuajnë qeverisjen. Tash tjetër gjë. Okej. Tash që këta që jetojnë këtu në një pjesë të caktuar besoj bini dakord, han kërbaç. Në një pjesë të caktuar pranojnë presion për vend pune. Në një pjesë të caktuar vën tatime dhe u vën gjoba. Dhe pra në bizneset. Në një pjesë të caktuar dhe e shesin votën. Po pse nuk e pranoni ju që një pjesë e shesin votën? Do t'i japësh vaksinën. Patjetër. Pranoj patjetër që çfarë janë ata? Lebroz janë ata, janë popujon. Kush ta lebroz? Po ata mund të vinë këtu shumë të kundërta. Un thash të kundërtën. Po. Vaksina është më superiore. Ata kthehen në avion kur ja paguan, po flasin për ty. Jo, më ata kthehen një pjesë vinë jetojnë këtu, çerka. Po flasin për ne, po flasim për tjetër proces. Po. Po flasim për, nuk po flasim për një hidraulik që shkon 6 muaj dhe kthehet. Po. Dekord? Se ai mund të kthehet këtu dhe i qëllon që të votojë. Po. Flasim për ata që jetojnë atje, kanë bërë shkollën, kanë nisur jetën atje, kanë krijuar familje. Po. Dekord? Ata do vendosin nëse këtu duhet të udhëheqi Adriatic Llapaj, Edi Rama, Sali Berisha, Lulzim Basha apo dikush tjetër. Po pse mos kanë drejt vote ata? Çfarë problemi? Po e kanë më drejt në vote, kanë. Thjesht nuk po ekzekutojnë kushtetut, sepse është bllokuar. Tanë besoj isha e zëvrues për këtë. Nuk kam çfarë them më se sa e nisë më ndërpresin. Nuk është mirë. Po na shpreh është qartë, o drejtik, po mirë, dakord. Unë nuk shpreh shumë qartë. Atëherë jam pro. Okej, një pyetje këtu. Meqense jemi te vota, që mos e humb. Po unë jam pro, mos e diskutoj. Jo, jo. Po pro jam unë. Jemi gjithë pronë. Nuk do të pyes për diasporën, do të pyes për këtu. Po. Ti je për votimin e detyrueshëm në Shqipëri? Votimin e detyrueshëm. Po. Që çdo njeri duhet ta ketë me detyrim që të votojë. Jo. Nëse s'voton gjobit. Unë jo. Pse? Po sepse ajo është një drejtë. Nuk është diskutim. Pse duhet me detyrim? Pasi sepse ai ka të drejtë të abstenojë, të refuzojë. Sepse po pra, po të shkojë te qendra votimit me fletën dhe të veprojë mbi fletën. Po. Mos rritë shtëpia, ti marrin kartën e identitetit dhe të rinë shtëpi pa votuar. Ah, po këtë, po bëjeni votën e bardhë, bëjeni, patjetër, ta bëjnë. Nëse ka mundësi në kuti vjet dhe që s'është me asnjë, në rregull, s'ka problem. Ka, po këtë mundësi e ka. A ke votuar ti? Ti edhe atje mund vesh. Jo, jo, nuk e ka, e kisha elektronike, ato të tjera nuk e kishin si vjet. Letra është siç e merr, e le, nuk jo, zgjat asgjë. Ju kërkoni gjithashtu lista të hapura. Po, po një sekondë s'm'u dha këtë përgjigje. Ta dhash përgjigje. Je për votim me detyrim apo jo? Jo. Nuk do më. Jo, ta për. Unë jo. Ju kërkoni, gjithashtu lista të hapura. Çfarë rëndësie ka kjo? Lista të hapura apo të mbyllura, kur listën në çdo rast e bën kryetari. Se bën kryetari. Ua. Ja ta shpjegoj. Po unë tani politikën shqiptare e njoh më mirë se ty. Tani e di pse. Ju e njihni shumë mirë se. Pra. Absolutisht, se keni qenë afër në një pjesë madhe. Po. Po. Në të gjitha korridoret më të rëndësishme kanë. Po keni qenë, është vërtet. Dhe po të them që këta i bëjnë listat. Po. Listat në të dy rastet i bën Edi Rama. Po. Lideri i bën. Ta mbaroj? Sali Berisha i bën. Më pyetë mua. Sekondë vetëm.
Bile Lulzim Basha ka filluar të marrë vendime nga më të çuditshmet, jo listat që ai do t'i bëj, po bëri lista, po gjeti njerëz për lista, por ka marrë vendime nga më të çuditshmet, është shpallur kryetari i partisë, bën çfarë do. Pra këtu këtu kemi gjëra më të rëndësishme. Ndaj ta bëj këtë pyetje. Ai është për listat hapura. Ndaj ta bëj këtë pyetje se. Edhe ai është për listat hapura. Pse thua listat, edhe ai për listat hapura, edhe është kthyer në meme, është bërë meme në pjesën ndërmuese të gjërave që ka bërë. I bëjnë meme tani. Ai e ka pas mundsinë. Kam bledh, jam njëri që kam historik në aktivizëm. Unë kam bledh firma, unë i kam çuar. Pa dyshim. Dhe ai ishte kundër, mos më thuaj mua shpro tani. Ishte kundër kur e kish mundsinë. Tani që s'ka mundsinë, tani që s'ka mundsinë, do të gjitha vetë timun gjitha. Ti në një farë nuk ke mundsi. Ha? Edhe ti, nëse ai ka katër vota deputetësh, unë kam luftuar gjithmonë ta bëj. Nëse ai ka katër vota deputetësh, ti nuk e asnjë. Nuk kam asnjë. Tani, ndryshimi është ky, nuk po them pratë, në përgjithësi. Ata e kanë pas mundësinë ta bëjnë. Unë e kam aspiruar dhe do luftoj derisa ta bëjnë nëse ja dal. Patjetër. Me flasim me votën e diasporës, për shembull, prapë vike një ketë, ja vetëm një sekond. Vota e diasporës, ti ke një lëvizje diasporës që ka punuar 3 vjet. Fantastike. Edhe në këtë rast çka i me profesorin tim Klodian Radu. Po pra, dhe në këtë rast them që prap duhet bashkoheni sepse edhe ata kanë avancuar. Pra ju duhet bashkoheni që mos duket si diçka e shkëputur, sepse vota e diasporës diçka që duhet bërë. Jemi në marrëdhënie të shkëlqyer. Ju vetëm duhet bërë, për ata kanë avancuar shumë. Absolutisht. Dhe kanë shumë shqiptar dhe është momenti për të bërë presioni sa erdhën zgjedhjet. Jemi në, që dhe këtu nuk duhet jeni të fragmentuar, duhet bëni bashkë fragmentuar. Jo, jemi në një marrëdhënie të shkëlqyer, duhet jeni bashkë. Ka qenë profesori jemi drejtës kushtet. Pavarësisht. Po, a më pyetet tani, unë po them që kam dhe komunikim të vazhdueshëm, nuk jemi të fragmentarizuar, kemi një marrëdhënie të shkëlqyer të paktën nga ana ime, absolutisht. Tani, te kjo e koridoreve, kryetari do t'i bëj lista, thatë. Ta i. Tani, më premtojnë që zdo më ndërpresesh? Ja. Ashtu, më dëgjote. Hapja listave, do të krijojë mundësin që në politikën shqiptare, kryetarët ta humbasin domenin e tyre. E di që do thuash, po unë sa të thash atë që të thash. Jo, sepse nëse qytetarët perceptojnë që kjo ndodh, hapja listës i krijon mundësi çdo kohezioni të ri politik, pra çdo lëvizje të re politike, për të dhënë një model ndryshe. Për të thënë, meqense ata i bëjnë listat kryetarët, krijohet një subjekt i ri që i thot 140 intelektualëve më të mirë të vendit. Hajde këtu se listat si bën kryetari. Çe baba këtu, hajde këtu. Futuni në një listë 140 veta, unë jam i fundit, Adriatic Lapa i fundit në listë, 140, garoni. Dhe ti i jep popujt mundësin që të votoj një listë dinjitoze. Kjo do të thot hapje listave. Sot nuk e bën dot. Sepse sot është e fragmentarizuar në nivel rajonal, proporcional e rajonal, me listat mbiura. Nuk e bën dot sot. Sot nuk i thua dot një intelektual në qarkun e Vlorës, hajde i 12-ti, se i 12-ti në Vlorë nuk të vjen dot ai. Ndërkohë, më dëgjo këtu. I 12-ti Partisë Socialiste në Vlorë është drejtori i përgjithshëm i OSHE-s së Jugut. Dhe do vetë do bëj votat zotri se o do mbaj drejtorin o do vetë bëj zëvëns minister. E kupton di tani qaluet këtu? Ka që thjesht është. Jep, unë se kuptova. Kuptova. As unë se kuptova. Pra, që një subjekt i ri sot të shkoj dhe të bëj në qarkun e Vlorës 12 emra të shkëlqyer nuk i bën dot, sepse lista e mbiur nuk e lejon se ai 12 vende atje. Urdo? 12 vende maksimumi të japin ty atje në Vlorë. Po pra. Po, çfarë do bësh tash? Tani, lista e qeverisë e pushtetit, nga i pari te i 12-ti, janë njerëz që do punojnë në datshka nga qefi, në datshka nga Kërbaçi. Pse? Se i 12-ti i PS-s në Vlorë është drejtori i përgjithshëm i OSHE-s së Jugut. Po edhe. Dhe do bëj votat se po s'bëri numrin e caktuar të votave ikën. Unë mbetem. Ai e Tiranë në Tiranë thotë ky. Po po. Majkon e kaloi tra. Prit, prit. Po të jesh. Një sekond, prit. Pra, kjo nuk zgjidh gjë për Partinë Socialiste. Urdhë? Pra, listat e hapura nuk zgjidhin gjë për Partinë Socialiste. Listat e hapura demokratizojnë vendin, dhe nuk më intereson fare një parti tani po të ndjek ty pra, shiko. Po. Ti po më thua mua. Po. Që edhe po ti hapësh listat në Partinë Socialiste nuk do ndryshoj asgjë. Jo. Ha më thëti mua. Jo, sapo më dëgjoj më vëmend. Po pra. Lista e hapur do mund të për Partinë Socialiste. Po të them. Partia Socialiste si me të hapura, si me të mbyura e ka të motivuar atërën, të vetë. Atëherë mbaroj pra. Pra ti po propozon një zgjidhje politike e cila nuk ka as ndikim ke Partia Socialiste. Po të shpjegoj. Jo, është nuk është kështu, vetëm më lër ta mbaroj tani se po e bëre prap do të thotë që e bën me tendencë negative. Po më lër ta mbaroj. Ja ku jemi tre veta s'po të kuptojmë. Po jo pra, ky po më kupton, më lër ta. Po kupton ti. Më lër po ta shpjegoj. Partia Socialiste, partia e gjelbër që mund të jetë në pushtet, çfarë si ka? Për sa kohë është në pushtet,
listën e vetë elektorale, 12 të qarkut të Vlorës i motivon, sepse i ka me kërbaçe dhe posdeshën, i kanë vend e pune, më dëgjo. Si motivon? Po gjithë më thënë i motivon, pra se po sepse po ta shpjegojmë, i 12 në qarkun e Vlorës, po? Nga Partia Socialiste, po? Duhet të bëj numrin e caktuar të votave. Ka caktuar partia po thua? Po, duhet mbledhë 3000 vota. Po, se po se bëri, ikën nga drejtori politik. Po, okay. Rregu? Pra, tani kjo do të thotë që listat e hapura nuk ndryshojnë gjë në Vlorë për Partinë Socialiste. Ndryshojnë. Po më thuaj për ndryshimin, çfarë ndryshojnë? Pavarësisht se është kjo, lista e hapur bën që edhe brenda Partisë Socialiste, Partisë Gjelbër, të ketë garë në këtyre dyre 12. Që drejtori është e të marri vota më shumë sa të tjerët. Patjetër. Në rregull, okay. Në rregull, kështu është. Po nuk e kemi. Jo, nuk e kemi kështu. Si nuk e kemi? Po nuk e kemi kështu. Po se kemi kështu. Po kështu e kemi. Po se kemi, se një. Deri Majku kështu. Jo, më fal, ky ne kemi një Rama e prik kështu. Fatmir Xhafën dhe Majkon. Se kemi pra, po. Dhe Mimi Kodelin i vuri në fund. Pas firmave që mblodhëm ne. Do heq miq të thurjes. Do hiqet Hersi. Drejtori në është se bëri kështu. Ta shpjegoj pra. Nuk e ke kështu. Do heqësh Hersin. Po tani do më dëgjosh tani. Nuk e ke kështu. Sot ke një vendim gjykatës kushtetuese që rrezon këtë dhe ndaj po të them nuk e ke. Dhe është vendimi i janarit ose i vjetorit. Po, po. Që detyron parlamentin brenda 12 muajit heqësh Hersin. Ta heq ose ta ndryshoj Hersin. Ndaj duhet presioni për ta hequr Hersin. Dakor, pra. Në momentin që hiqet Hersi, na hapet lista me qarqet me zona prap. Pra ti jep për variantin jo për më ndarën prapë si që është të shtim me... Unë jam për proporcional komtar me listë. Atëherë këtu e këtë gjëmë. Por, në çdo rast... 120 emra. Po, po. Në listë, në i parë, në 120. Po, pse jam për këtë, që ta kuptojnë qytetarët, se duhet japim një shembull. Jam për këtë, se zonja Vjosa Osmani, e cila, si që po duket, një talent i madh politik dhe një zonjë nderuar që po tregon një diferencë në mënyrën se si po sillet në politik, deshu doq nga listat e nga kryetar, më fal, nga subjekti vet politik. Po për shkak se lista ishte e hapur në Kosovë, zonja Osmani mori numrin rekord të asaj partie. Tu janë ndjekur gjithë partitë e vogla nga kjo histori. Një sekond, një sekond. Nuk është... Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që në momentin që lista është e hapur, të mirët mund performojmë. Tani do thoni ju me listat e hapura do hindet këçi. Unë të ditës 140 emra do janë aty. Po. Kush i drejtë sa këta? Po ta shpjegoj. Dhe një herë, 140 emrat do të përcaktojnë sipas statutit që ka çdo parti. Se ka parti që e përcakton Këshilli i Kombëtar, ka që e përcakton. Si do e bësh këtë punë burr? Nuk po themi po tjerë. Po të kanë sistemin e tyre. Po të shpjegoj. Po të shpjegoj. Kjo hapje listave garanton që edhe nëse partitë e tjera listat vazhdon të bëj kryetari, pra ata 140 i fut kryetari, subjektet e tjera që mund t'i konkurojnë, që mund t'i jenë të reja, mund të bëjnë thirrje dhe mund të grumbullojnë asete të jashtëzakonshme. 140 emra të mirë. Atëherë ti do të diçka që ndihmoj partinë tënde. Okej. Kam për partisë, po bra parti, hajtë ta diskutojmë. Sot jemi në fazën që po diskutojmë për 4 pikat. Dakor, po bra parti e flasim si duhet statuti pas. Me thënë drejtën në propozimet tuaja, unë këm hula në këto propozime, zoti Labaj, mua më duken pak të vogla. Pse? Të thjemi të hapur. Hapur jemi ne, dalin tjerë t'i bëjnë më të mëdha. Jemi mi, jo. Dhe unë duhet të them hapur këtë gjë. Më duke në vogla në raport me gjendjen kur sot Shqipëria. Gjithmonë në raport me gjendjen. Po. Ndryshimi skenës politike dhe i vendit do të kërkojnë mobilizimin e popullit. Po. Mobilizim të njerëzve. Po. Ne jemi në një sistem antivlerash. Po. Ndërtuar për 33 vjetë. Nuk e ka ndërtuar vetëm Edi Rama këtë. Absolutisht. Sali Berisha ka dhenë kontributet të çmuara për të ndërtuar këtë sistem. Edhe një pjesë e gjithë klasa politike, edhe një pjesë e mirë e gazetarëve. Pa dyshim, pa dyshim. Pra, ju mendoni që me gjithë këto që ndodhin, ju mendoni që me këto propozime për listat apo referendume dhe këto që cituat mund të arrini, se për shembull ta përmendë njëherë për të fundit të Luzim Bashën, në këtë mënyrë ai shkruar tani se edhe ky këto gjëra ka thënë, dhe është kthyer në meme, shumë në meme. Dhe unë dua që ti të mos dështosh në këtë gjë. Unë nuk kam s'kam si të dështoj. I quan të rëndësishme shumë këto? Absolutisht. Dhe po të them, pasi neutralizojmë këto, ti krijojmë mundësinë të mirëve të hidhen në politikë. Dini ju që sot të mirët nuk futen në politikë për një arsye të thjeshtë? Sepse me formulën që ke sot në fuqi, duhet që ti të shkosh pas vullnetit kryetarit. Nëse kryetari i mëngjes është i lumtur, ti je deputet i lumtur. Nëse kryetari i mëngjes çohet me nerva, ti duhet jesh në hau e duhet rish gjithë ditën i mërzitur. Zotri, sot formula është e tiju. E mbani mënda të deputet në fushkrujus ju, një gjetani, njës që e përmënd, i kërkoj falje. Se që u helmuan njërzit në kruj nga uj, para 7-8 viteve. Po,
Edhe zbriti ky. Këtu helmojnë për ditë, kupton? E zbriti ky, jo më helmoa gjithë qyteti nga ujët. Jo vetëm nga ujërat. Zbriti edhe llojet e ujërave. Pra ky zbriti me drejtën e Zotit, shkoi atje dhe u hoqi banorët në protestë. E mbaj mendsi tani. E një bjalja 38-40 vjeçshe. I u hoqi ky. Të nesmen mbledhje grupi parlamentar i Partisë Socialiste, që nga ajo ditë nuk e mbaj mend zotrin ku ka. Urdo? Nuk e mbaj mend, iku e përjashtuan ata. Tani ç'a duhet të them? Këto pika janë të rëndësishme, po këto nuk janë gjithçka. Për shembull, nëse më pyet mua për te këtyre pikave, se si ky vend mund të kthehet në binar për te këtyre, po duhet të realizojnë këto njëherë që të hapet gara që mund të kemi një qeverisje ndryshe. Stuan ta. Do vim aty. Do vim aty. Tani më dëgjo tani. Më dëgjo tani. Zotri, korrupsioni i zyrtarëve të lartë, efeksoi i zyrtarëve të lartë, ata që përcakton ligji për deklarimin e pasurive, qyqtar, prokuror, ministra, deputet, drejtor të përgjithshëm, çfarë janë? Korrupsioni i zyrtarëve të lartë, zotri, duhet shpallet rasti kombëtare. Duhet dënohet 25 vite minimumi. Shko, ky është një vend që ka gjëra që sharake, kodi jon penal, nuk ka një vepër penale për tradhtin kombëtar, ja? Po them, duhet shpallet një vepër e tillë që dënohet me 25 vite burg. Pse? Çfarë do zgjidhë? Pritet dora. Po ta them unë. Pritet dora. Po ta them, jo, s'është ashtu. Jo, pra, nuk është ashtu. Yeah. Po ta them unë çfarë do zgjidhë. Kjo do zgjidhë, zotri, edhe kjo historia që vjedh nga 20-30, 40-50 milionë euro i bën këtij vendi dëme të paugaritshme dhe e çit këtë histori me nga 6 muaj me nga 1 vit burg dhe kjo histori nuk shkon. Se për 6 muaj burg, për 6 muaj burg çdo shqiptar, jo çdo, por shumica e shqiptarëve do t'i bënin për 10 milionë euro 6 muaj burg. Tani zotri. Ka një problem, ka një problem. Jo prit, mos vazhdo një sekond. Jo, vazhdoju. Sepse nuk është fakt ky. E vret besimin te shteti ajo. Të vjedhësh 10 milionë euro dhe dënohesh 6 muaj. Si? Më dëgjoj vetëm një sekond. Po. Shumica atyre që vjedhin nuk dënohen fare në Shqipëri. Problemi në Shqipëri nuk është se na pengon ligji. Pra, problemi i Shqipërisë nuk është se ai duhet të vend 6 muaj. Qëndron dhe kjo. Qëndron dhe kjo. Pra, problemi, çiko. A ti kush problemi kryesor në Shqipëri? Problemi i Shqipërisë është që këtu nuk ka shtetës së drejtës. Pra, ligji nuk ka rëndësi fare. Ne jemi një shtet autokratik ku vullneti kryeministrit dominon edhe kushtetutën. E vërtetë. Ligjet nuk zbatohen. Ne kishim një emision e vërtetë në pjesën e parë dhe kemi thënë që gjithë shteti, gjithë pa përjashtim, nga i pari tek e fundi ministra, sekretar të përgjithshëm, drejtori, gjithë barabar me netin. Shkelin ligjin. Senator. Shkelin ligjin. Madje dhe 90.99% e këtyre nuk do preken fare nga asnjë lloj hetimesi që fare. Pra problemi në Shqipëri qëndron që këtu nuk zbatohet ligji fare, nuk është se ligji është i butë. E para, ka një parim shumë të madh në politikat publike në zbatimin e ligjit. Oh. Sa më i rëndë të jetë dënimi, oh, aq më e vështirë është ta japësh atë dënim. Ti po më thua mua që dikush do shpërdoroj detyrën, siç është tani akuza dhe të dënosh. Jo shpërdorim detyrën, korrupsioni thash. Po mirë, korrupsion, okay. Zyrtarëve të lartë. Korrupsion do të dënosh me 25 vjet, kur ti nuk e dënon dot me një vit sot. Tjetër. Si kush do dënoj të me 25 vjet? Patjetër. Kush do dënoj? Gjyqtarët e kësaj republike. Ti gjyqtar. Ja po ta shpjegoj. Nëse gjyqtarët ne kemi në rregull sot. Po ta shpjegoj. Ne kemi zgjidhur problemin e korrupsionit. Atëherë erdhet e fjala ime që që ky sistem i marr peng përmes një rrethi vicioz, duke mos e hapur garën, lejon që politika të zbret për pyrët edhe të gjyqtori. Po po ka lidhje. Me sepse populli nuk ka kontroll mbi vendimarrjes të vet. E zgjat kryeministri dorën dhe ti si punon ta sigurt. Lutem, mos më bëj kapërcime, të lutem. Jo, ju të bëj kapërcime. Po jo tani. Çfarë lidhje ka gara me sekretarin përgjithshëm të një ministrie? Ka. Me një jurist të ministrie? Ka. Ka. Çfarë lidhje ka? Ai është i zgjedhur për jetë. Ai ka status shërbimi civil të përjetshëm. Atë zëhet dot nga puna. Ka. Çfarë lidhje ka gara me të? Ka. Sepse ai sekretari i përgjithshëm që ka atë status e ka për detyrë të zbatoj ligjin. Po, që e ka për detyrë të zbatoj. Të dënohet po se zbatoj ligjin. Që ka dhe dënohet po se zbatoj. Çfarë lidhje ka garën për socialistën me vendimet e merai? Po, se për faktin se nuk ka garë dhe nuk ka qarkullim elitash dhe nuk ka kontroll mbi, pa më pyetë tani. Mbi qeverisjen e vendit, qeverisja e vendit, kryeministri, si shtoni ju nëpër panele, se u dëgjoj unë, i zgjat ato gjymtyrët e veta deri te gjyqësori, i komandon, i meru se do të pres këmët, po, përmes garës duke hapur dhe popullit këtë fuqi, sot, ore, kuptoni që popullin e keni dekor, sot, ore, si, e kuptoni ju që e keni dekor popullit, po mirë, si do e zgjidhë? A mundu e biset pa me qëtësi? U më i qëtë se që kam që nësë sot? Po lëshon pak shumë? Jo, jo. Po lëshon? Mi qëtë se që kam që nësë sot? Jo, ta kanë thënë tu. Unë dhe zotin Rakipi kemi qenë problemi, pra problemi në Shqipëri është problemi, ka një problem shumë të madh në Shqipëri, që struktura e pushtetit në Shqipëri është krijuar në atë mënyrë ku kemi një grup të vogël njerëzish, në të cilën bëjnë pjesë politikanë, njerëz të biznesit, të medias, shoqërisë civile, që bashkë kanë krijuar një monopol të pushtetit dhe nuk lejon askënd tjetër të hyjë këtu. E vërtetë është kjo. Një sekond. Tani, si zgjidhet kjo? Problemi që ndonë, kjo është struktura e pushtetit. Si zgjidhet? Ky lloj, ja, marr. Ky lloj pushteti nuk lejon askënd të afrohet. Dakor. Çado që të bësh ti,
ti hapësh lista, ti bërë si duash, në Partinë Socialiste si është sot, listën do t'a bëj Edi Rama. Po mi leta, do të bësh ti. Leta bëj. Dhe në Partinë Demokratike do t'a bëj Sali Berisha, dhe në Partinë Demokratike do Lulzim Basha, dhe tek partia... Te partia jonë po bën parti, do t'a bëj asambleja e gjithë antarësisë. A ka mund se të mundi qka? Pra... Doftojni dhe ju të garoni të udhëhiqni Tiranën. Faleminderit pra. Po pra, ndaj them. Ti bëj punën vet. Se po fillon bëm gjithë punën tjetër, pastaj bëhet lërmuj. Këtë po them dhe unë. Ti të bësh mirë punën tënde, partinë tënde, ne na lërt komentojmë. Po them. Është ashtu që. Shko, mos bëni sikur se keni qef politikën ju. Jo, jo, nuk. Unë me politikën merrem. Jo, me politikën sidomos nuk kam lidhje fare. Ta fash bile, po. Ne unë unë ne falenderojmë të flasim për. Ne falenderojmë ty që ke kurajë ose ne na pëlqen po s'kemi kurajë. Megjithë ti ke kurajë ne të mbështesim, po duam të flasim për këtë gjë. Tani ky është problemi i Shqipërisë. Më shumë se kaq. Po. Ky është problemi i gjitha vendeve pa zhvilluara. Po. Më shumë se kaq, jo vetëm sot, por në 100-200 vjetë të fundit. Të dorëzojmë sekond. Çfarë bëjmë? Të dorëzojmë sekond pas sekond. I tani për të fot, po një pra, forcë kundër. Tu kemi një problem shumë serioz që duhet analizuar me qetësi. Po. Sepse këto probleme nuk zgjidhen me dogma dhe me politika sipërfaqësore. Prit. Ti thua, po të ndryshon në ligjin, ndryshon shoqëria. Jo. Nuk ndryshon shoqëria në një vend ku ligji s'ka asnjë vlerë. Ku ligji shkelet nga mizerim dark. Hape listën ti. Ligji është permis, premis, më fal. Dakor. Citër, jo, jo, jo. Si do të arëzosh ti, ligji, me elementet që theme, ato që ke shpalur, duhet ti mendon se mund të arëzosh Edi Ramën dhe opozitën që kemi, që është një establishment totalisht i vjetër dhe i demshëm. Dhe në qoftë se ti, me listat e hapura, me referendumin, dhe me dy tre gjërat që ne paraqitëm, që ti ke paraqitur, Ne ja pas kemi udhur. Ne kemi do të bëjmë, po pse ç'të duket? Ne do të thurim unë të duket o zotri, nga se gardhë do propozoj në këtë vend karmë edhe një herë. Ti nuk e zgjidh. Unë do propozoj një kuror ari të ta bëjnë o zotri. Nuk e ke zgjidhur problemin. Nëse me këto rrezon Sali Berishën dhe Edi Ramën, sepse ata kanë, ore kanë votat po them të popullit shqiptar. Po ore. Edi Rama e kanë votën popullit. Ta gëzojnë. Po po e kanë ta gëzojmë. Dhe ka, ore duhen... Ti e shesa i qetë jam unë. Jo, më duhet rëzuar, duhen rëzuar. Duhen rëzuar? Po. Jo. Po po e rëzon me referendum. Gjo tani, gjo këtu. Dhe me këto, okej. Referendum që prapa jo në rëzon. Pra, dakor, dakor, këto janë element që përmirsojnë. Pjete, duhen rëzuar. Jo, jo, nuk duhen rëzuar, më jo, nuk duhen rëzuar. Nuk është nuk nicet me rëzuar. Si rëzon, si rëzon. Duhet politika, më duhet bërë parti. Duhet bërë një parti politike ndryshe, duhet bërë një model ndryshe. Duhet të eci përpara shoqëria, duhet të largohen të korruptuarit. Patjetër më. Dhe në çfarë kërkon? Ligji. Atëherë unë po them këtë gjë. Ligji. Ti na thuaj si do bësh partinë tënde ndryshe nga partia. Jo, unë po propozoj rregullat. Po pra, po ne të dy po themi diçka, të tre. Këto rregulla janë minimaliste dhe janë legaliste. Nuk janë zgjidhja e problemit të pushtetit në Shqipëri. Ligji referendumit. Po pra, po. Ligji i referendumit nuk e zgjidh problemin e monopoleve demokracisë të kapjes pushtetit nga një elitë në Shqipëri. Nuk e zgjidh fare. As hapja listave kur listën bën kryetari partisë dhe ti ke vetëm drejtën për ndryshuar renditjen. Pra di çfarë thua ti? Lista që bëri zoti Basha u vërtetua. Se u mor dhe gjysma dytë e listës me kërpërata, ti çun parlament dhe u pasa çfarë kisha në listë. Pra ti thua, po që zëvoton të popullit. Tash këtu. Tani edhe një herë. Ti do të më deformosh? Jo, pra jo, po. Se e bërë? Modeli, jo, pa të një qëka tjetër, pa, s'po kupton. Kishe një listë zoti Basha? Po. Dhe kur u lërgua nga parlamenti edhe pjesë tjetër e listës? Po. Dhe unë po them, brënda asaj liste, nuk ka rëndësi kësë gjithë ti, sepse ne e provuam dhe pjesën e dytë të listës. Tani, pse që ka devize zotit, që pas ka vetëm parti të zotit Basha, zotit Berisha. Në politikën flasim për sonë. Mund të jetë një sekond partidi. Mund të krijohet një sekond. Do të them hap rregullat. Do të them pra krijohet. A do më lësh të zuta në zonë një sekond. Po si ta krijoj? Po ta krijosh vetëm mos jetë si këto, më po themi. Një sekond. Nëse hapen rregullat, del zoti Rakipi. Si unë them si hapin këta gjëra. Si burri lesh zotri në rregull i qet. Pra ti thua po tjetër Franca ose Suedi këtu, do shkëlqejmë ne. Po ne këtë kemi problemin. Si do bëhemi si Suedia? Po më lësh ta shpjegoj tani. Po pra. Un po të them, si do t'i bëjmë rregull? Që nëse ti e ke formulën e hapur, nëse ju të dy keni nga një parti, jeni ju ata që drejtojnë partitë më të mëdha, dhe ju vazhdoni me dogmat e vjetra dhe me veset e vjetra, del ky këtu dhe bën 140 super emra që u marrin ju dhe u ka parosin kosh. Ka ka penguar këtë sot. Listat e hapura ka penguar këtë sot dali. Po sepse sot nuk i merr dot 36 intelektual në Tiranë ti bësh bashkë. Se ai 36 zotrin nuk të vjen se është në fund listës. Edhe një herë po them. Çfarë ka penguar partitë sot ta bëjnë këtë gjë? 36 që të marri vota, po mori vota më shumë dali. Po ju tani, shiko, ju të dy e kuptoni shumë mirë. Këtë që un po them, po bëni kot kundra pedalin, arsyet e tuaja pse e bëni. Ju e kuptoni shumë mirë këtë që them. Shumë mirë. Dhe e dini shumë mirë që mungesa e garës është një kancer për këtë. Jo mungesa e garës, jo. Po po. Mungesa e konkurrencës, mungesa e shtetit ligjor. Po, e dini shumë mirë. Mungesa e kontrollit pushtetit. E dini shumë mirë këtë. Dhe nuk i shërbeni të drejtës me mënyrën se si bëni sikur nuk e dini këtë gjë, dhe un po u them me shumë sinqeritet. Po u them me shumë sinqeritet. Ky vend ku jetojnë dhe fëmijët tuaj, dhe ku do plakeni dhe ju,
duhet të ndryshoj. Dhe që ky vend të ndryshoj, duhet që ne të hapim garën përfundimisht. Nuk janë më të nuk jemi më të zgjuar ne, nuk jemi më të zgjuar ne që e mbyjmë garën se shqiptarët e Kosovës, se po të shikosh të lutem. Jemi shumë dakord. Më lër ta mbaroj. Jemi shumë dakord. Po pse s'më lë ta mbaroj? Po sepse jemi dakord. Më lër, jo, po duhet ta mbaroj unë. Ju ne nuk jemi më të zgjuar se shqiptarët e Kosovës, që edhe pse janë vetëm 20 vite shtet, kanë ndruar tre breza politik. Shikoj rrugën Durrës-Kukës, zotri. Shikoj anën këtej, se Durrës-Kukës i ka ngel emri asaj. Se nga Miloti deri në Durrës nuk ka ndonjë prokuror ta shohë që mungon rruga. Në rregull jemi. Shikoj rrugën nga këtej kufirit, shikoj rrugën sa kalonte vëllezri tan Kosov, shikoj standardin e ka ndërtuar në njëta firmë, e njëta firmë. Dhe ti nuk ke asnjë përgjegjës. Dhe ti të gjithë këta që kanë masakruar këtë vend. Ore, e doni provën ju që Shqipëria është keq administruar? Po dilim mos shikoni. Jemi dakord mos e konstatojmë por ditë. Dilim mos shikoni, Shqipëria s'ka ujë akoma. Tash kjo është retorik që po bën. Po mirë, retorik do bëj. Çdo një, mirë, bëj. Tash ne po të themi një gjë. Po. Ti thua, un po krijoj një forcë politike. Po, kjo retorik që. Po dhe retorik. Dakord, po krijoj një forcë politike. Po. Me anë të cilën tash do të dal. Nuk thash këtë. Po do ta bësh tani mos bëni hipokrit. Po na tani po e the këtë gjë, e mbyllim bisedën. E mbyllim. Me NGO-n kemi ardhur për fol me NGO këtu. Ne kemi ardhur se ti ke thënë. Mbyllim. Do ta mbyllim. Po jo, po. Ne nuk po flasim me NGO. Po po flasim me një person. Se çmendon se kam qenë me dal televizorun tani e mbyllim. Ja, ne po përpiqemi. Tani po krijon një forcë politike me cilën do të hysh në zgjedhje. Dhe thua që një nga elementët që unë dua të sjell në politikën shqiptare është hapja listave. Gara. Dakor, po referendumi. Gara që mungon. Drejt. Po tani jo. Nuk po sjell garën. Dakor, nuk është gara jo. Nuk e sjell unë, jo. Tani jemi ne po e sjell. Isha hapur nuk sjell garën. Ja pra këtu po bien dakord me ty. Vetëm një sekond. Këtu s'po bie dakord me ty. Po. Nuk sjell garë lista e hapur. Zero garë. Proporcionali kombëtar i vendos kryetari partisë, e vendos kryetari partisë listën. Pastaj këto do të midis tyre 10, midis tyre 10 zgjidhni këtë duash. Jo, ai kryetari partisë midis atyre 120. A mund të themi disa të vërteta? Do ket, po disa të vërteta. Edhe një herë. Ai kryetari që thoni ju do ket përballë një parti tjetër që nuk e vendos kryetari, e vendos asambleja e përgjithshme. E di çfarë është garë. Garë është majoritari pastër në gjithë Shqipërinë. Pra nëse ti do garën, do bëjë një propozim të vetëm. Majoritari, ja pra majoritari këtu. Jo, jo, prit tani. I kthen patkojt. A ka mundsi të them diçka? Të mirë veti. Po garti, je pro garës. Jo, jo. Bëj tamam garën. Majoritari i pastër 140. Majoritari këtu. Po ti bën gjoja sigurt do garë, po e do garën prapë kufizuar. Garë e pastër është 140 majoritar. Jo ta bëj listën kryetari partisë dhe populli vetëm rendit. Se bën jo. Zgjedhjen e. Je di mirë që me majoritar të pastër në Shqipëri. Ka pasur është dhe ka qenë shumë mirë. Je di mirë që me majoritar të pastër në Shqipëri. A jeni i gatshëm për deputet? Nëse Shqipëri ka pasur dy parlamente të mira, kanë qenë të dy rezultati majoritarit pastër. Tani, për këtë 92-shit flet. Edhe të 2005-s. Ai 92-shit ishte një parlament. Edhe të 2005-s. Krimi dhe droga nuk njihen në Shqipëri akoma. Edhe të 2005-s. Tani më dëgjoj. Ti po thua, do hap garën, po ti s'po hap garën. Ti thua, kryetari i partisë të caktoi një listë me deputet dhe populli vetëm vendos cakton renditjen. Kjo nuk është garë. Keni të drejtë. Po pra. Tani, majoritari i pastër është garë. Bindje ideologjike keni. Majoritari i pastër. Adriatik. Në fazë kam pa tjetër kam. Kam. Në të okay. Në fazën në cilën ndodhet Shqipëria, dhe kjo është arsyeja pse unë theksoj që ne jemi një lëvizje. Kemi një parti politike. Po u bëm, do ta themi. A mund të bëhemi më shumë gjatë sa po? Unë s'po e fshe. Por sot jemi një lëvizje. Pse? Sepse ne nuk mund të ngrëm bariera ideologjike praskënd. Sepse ne besojmë për këto 4 pika. Ore mund jemi ndrymtar, mund t'i afusim kokën. Më lër mua të them atë që mendoj dhe besoj, pastaj njerëzit ndajnë atë punë. Tani ne themi që hapja e garës, si pas konceptit tonë, zoti se amini me ndonë që sështë e drejt, po si pas tonës, mund ta kemi gabim, hapja e listave, proporcionali kombëtar, hapja e garës, si pas nesh, i vlenë si demokratve, si socialistve, si legalistve, si baoistve, si atyre me parti, si atyre me shumë i mirë, mo, adresu, të lutë, jo, më lërë, po më lërë të ambarojmë, vetëm një mendim më lërë dhe në fundë. Referendumet i vlejnë të majtëve, të djathtëve, depolitizimi administratës zgjedhore, që të mos i bëjnë më militantët administrimin e zgjedhjeve, i vlejnë të gjithëve, të majtëve, të djathtëve, dhe atyre që s'kan vajtë kurrë në zgjedhje dhe atyre që janë elektorë. Të lutem. Çfarë dua të them? Në fazën në të cilën jemi, betejë është që këtë trup, që është në vdekje klinike, zoti Rakipi, është në vdekje klinike, ta rikthejmë në jetë. Pastaj, hajde të vendosim, a do t'ja bëjmë vetuat me maj, a do t'ja bëjmë drejt, a do t'ja heqim fare, se ideologjia kjo është, zotri. Ne na duhet të kthejmë trupin i jetë, por. Ka bë aksident, e, është në gjendje kome. Nuk kemi bariera thotë ideologjike. Jemi shumë. Fal, ai ka të drejtë thotë ta kthejmë në jetë, po e kthejmë në jetë duke i bërë masazh, jo duke i bërë. Dëgjoj.
duke dhënë oksigjen. Po ne kaq të referendumi nuk ndryshon asgjë në Shqipëri. Kaq më qartë. Sa të hapura nuk ndryshon asgjë. Ky është mendimi ynë edhe ky nuk e pranon këtë zotëri. Shkallëmimi i strukturës. Ky le të qëndrojnë të veten tani. Ne kaq dim ju më jo dëgjoj. Tani. Por ju a jeni gatshëm të bashkëpunoni? Unë mendoj që zoti Seamini është i mirë pritur të vijë edhe të shtojmë ndonjë pikë, që ta bëjmë më të thellë. A jeni ju i gatshëm të bashkëpunoni me që këtu do dalim, po jo me Seaminin se ta tha që ka punë tjetër? Të bashkëpunoni dhe me forca të tjera, po nuk do vëlla tani, ke ka kapacitete. Po do i bënë nder parlamentit të Shqipërisë. Loj... Kam sikleta them këtë. Ti bën punën vet. Jo, jo. Unë të mbështes tim fitore. E ka zgjidhur ndryshe. Bën nder zoti Seamini parlamentit. E ka zgjidhur ndryshe. Vërteta është zoti Seamini. A jeni ju i gatshëm të bashkëpunoni dhe me forca të tjera, të cilat mund të jenë të ndryshme nga pikpamja ideologjike? Një bashkim, për shembull, për shembull do të bashkëpunoni me Arin Qorin. Një bashkim i madh kombëtar, shtrirja e dorës time është për këtë që është për të demokratizuar. Me Arin Qorin. Nuk kam në këtë fazë të jetës time dhe të angazhimit tonë, nuk kemi bariera ideologjike, një bashkim i madh i gjithë. Nuk keni bariera, pra me Arin Qorin. Një bashkim, po e theksoj, një bashkim i madh i gjithë atyre që mendojnë që ky vend duhet të demokratizohet, të hap garën, të sjellë referendumin në fuqi, t'ia heq administrimin e zgjedhjeve partive politike duke kaluar profesionet të lira. Në rregull, ky është një moment që ne duhet kthejmë në jetë trupin që është në vdekje klinike. Kaq. Pra pyetja ime është ishte drejt për drejtë dhe duhem përgjigje të drejtë për drejtë. Përgjigjja ime me Arlin Qorin. Nuk kam asnjë barrierë ndaj askujt që është i pakorruptuar dhe perceptohet si të tillë. Ne duhet bëhemi bashkë për të ndryshuar. Shpesh ju akuzojnë nga të dy krahat dhe kjo është gjëja më e mirë për ty është që ty të bëjnë akuza, të godasin. Të majtë. Po dole në mejdan. Po dhe kjo opozita. Jo, më jo, është e rëndësishme kjo. E thash në fillim unë. Shpesh ju akuzojnë si person që ju sponsorizon dhe ju ka futur Soros të bënë televizje këtë, bënë përgjithsisht kjo pjesa e opozitës. Dhe këtë, ju kam ndjekur që përpiqeni ta distanconi veten. Jo, nuk, unë them të vërtetë. Kur ju pyesin për këtë, po pse e distanconi? Pse ju komplekson Soros? Nuk më komplekson fare, po të them. Se keqe ka, po të keni mbështetjen e Soros. Po nuk e kam se po ta kisha do që mirë, po ta kisha do e thosha. Po s'ka, ore, po të kisha të Trumpit do thosha, po të kisha të, ku diun? Unë po të them edhe një herë, më dëgjo me vëmendje. Jo, e them mirë këtë. Po s'ka more tani ti bie gjoksi të kotë se të dëgjon dhe dikush nga ata dhe thotë vëlla, po pse merr ta grajsi? Nuk kam thotë. Dhe... Po se kam me vete. Dhe po ta kishe do ishte mirë, po nuk e kam thotë. Dhe kjo është një. Se kam ti bie gjoksi të kotë. Ka tre shqiptar që janë më të rrezikshëm se Soros në Shqipëri. Po ju more po. Po do të hodhi do zgjidha Soros ata shumë të tjerëve. Hodhi një budalla, një gurë edhe 100 mësh u dazi. Po, të gjithë ata. Unë kam thënë, avokat po kam punuar, kam përfaqësuar çështje, kam dhënë konsulencë juridike, kam bërë vlerësime juridike, kam dhënë ekspertiza ligjore për atë fondacion, për të tjera, për 500 çështje në këtë vend dhe subjekte. Por, tani të marr takra që si kam dhani se na dëgjojnë njerëzit, na dëgjon dikush nga ai fondacion e thotë se vjen gjithë. Në tilla raste adriatik, on ti e di se je një person publik dhe ndjek jetën publike. Po. Gjithmonë tentativa kur krijohet një forcë re është ta baltosin. Kjo është pjesë e lojës. Po që do e thosh. Po thon ku i gjeti parat, me çfarë parash do e mbaj partinë, si i bën ato mitingjet, ku i gjen fotografët, kameramanët, pse ndriçimi. Të përgjigjem unë. Jo, jo. Them akuzat që do të ngrenë. Ju e tham fillim të emisionit që shumë televizionet të sulmojnë, shumë krahat sulmojnë. Mund duket se mua personalisht më duket që nuk sulmojnë, domethënë kanë dhënë hapësira të bollshme. Televizionet, jo drejt për drejt, nuk jam nuk ashtu, po këto portalet... Se këtu për Soros tonë edhe për Edi Rama nëre, po... Ke hapësira pa fund. A i vetëm Erdoganin më shumë se me Sorosin. Ajo... Se nuk mbështet. Ajo që nisa në fillim të thoje, që popullit, po ti vesh mikrofonin, thot, jemi pak nashme nga kërë klasë politike dhe na duhet një lëvizje e re, dhe më thonë, kuadraton atë që kërkon populli. Ti tash i po thua se qëfar do populli të dëgjoj, edhe populli ndihet i kënaqur kur ti thua korrupsion, do luftën korrupsion. Unë besoj këtë. Tani, nëse ti do të hysh në zgjedhjet e 2025 dhe ky është plani me grupin që ti, ti nuk mund të hysh dot vetëm ato 4 pikat, sepse ato 4 pikat ti do t'i realizosh nëse do të marrësh vota të mundshme për t'i kryer. Ti duhet të hysh me një platformë tënde elektorale ose të grupit që të mbështet dhe të vendosësh disa pika mbi për mënyrën se si ky. Kjo është një pyetje që meriton 90 me ju. Kjo është pyetje. Sepse është e vërtetë. Ka bërë pyetje më. Jo, e kuptova. Ne s'kemi pas kemi bërë pyetje. Jo, jo. Nga ana juaj flas. E kuptova. Pse? Me të drejtë ju thoni që nëse do shkosh një ditë për të garuar, nuk mund të vesh njerëz vetëm me këto 4 pika, se njerëzit kanë edhe hallet të tjera, është e vërtetë. Tani nuk jemi në atë fazë. Unë e kam thënë që në fillim, ndaj të thash në fillim, ne jemi në fazë që duhet bëjmë një kohezion të madh për të imponuar këtë gjën.
Nëse nesër një koezion i masë social, pra mira, 10 mira, 100 mira njerëz, mund të jem naivun, po rezultatet e para tregojnë që njerëzit po e mirpresin në qytetet ku kemi shkuar. Derdhen sheshëve dhe e kërkojnë këtë ndryshim dhe nuk reflektohet nga politika jonë, do të përballen. Po pastaj duhet ndash vot, pastaj ti do hysh dhe do thuash duhet një takse shesht apo po duhet ta them. Do ta themi atëherë. Nëse ndodh. Po. Ke të drejtë për këtë. Ktu ke të drejtë. Po. Dhe ti ku mendoj këtë gjë që e vetja mënyrë se si mund ta sfidosh sistemin dhe ta ndryshosh sistemin është prapë politika. Unë uroj që kjo që ti ke jetë strategji, ti ke zgjedhur 4 pika që të gjithë bien dakord, nuk ngjallin shumë debat, megjithëse për mua janë pika sipërfaqësore, me idenë që të bësh një herë të pasaj. Por në qoftë se ti nuk veten në zgjedhje, është e kot çdo gjë, sepse vetëm në mënyrë si sfidohet, O si thash jo. Jo, jo. E vetëm mënyrë si sfidohet është nuk dhe në qoftë se do të sillesh. Unë thash do përplasemi. Po, dhe në qoftë se do të sillesh ndryshim, do të jesh me një platformë të qartë se do ta sillim se si ndryshohet kjo strukturë bashkësh vetë zoti sa. Jo, nuk bashko, unë mbështes, unë jam. Jo me mua, jo. Unë them me mua ndryshimin. Unë kam thënë gjithve. Unë jam për ndryshimin. Fitova votën time, ty në pushtet vjet me vot. Po fitova votën time, fitove ty dhe fitove të hanët, e ke fituar, nuk ka nevojë të vinë nga mbrapa. Ti s'ke nevojë, ka të tjerë të rinj, të duhen, janë më të freskët, më shumë energji. Ti po morë votën ton, ke fituar. Sepse ne edhe mund ndikojmë sa vota tjera. Ç'është e tillë? Në qoftë se ti nuk synon thelbin e sistemit, që është pushteti, dhe nuk shmangesh me gjëra ansore, referendumet ose këta gjëra thjeshta ti thosh, se s'mërzitet kush, nuk ka problem asnjëri. Po mos sulmove pushtetin, monopolin e pushtetit në zemër, që është alianca, media, politikan, pak biznese, 10-15 njerës janë, 10-15 njerës janë që kanë gjithë ekonomi, gjithë pushtetit. Bashk, dhe qëfar? Ja një bandë, madhe. Zoti ju i fëmijët i bërej që në takim pra. Para, po more të sako. Qiko, unë nuk i di se si bëhen këto fëmijët. Ta kemë në parë, nuk i do dhe zhune, po... Proces është kështë otë... Qështë... Po është proces, më zoti ju. Po është proces, të ka i problem, që... A shu si që ti e shkollajt vendosë është bërësht një fëmi, problemi është jeshi matur. Por duhet njësën mirë procesi. Prit, problemi është... Po që jam mini. Të mund të rëgojnë i barsalet, vasa po. Por problemi është që ta njësë është fëmi është në jere njësë dhe në emocionin e momentit. Problemi është jeshi martuar kur vinë të fëmija në jetë që ta lindësh. Dhe mos e zgjatë shumë të procesin, se do mërzit e njerëzit. Ta një ke vëmëndin e tyre, mundohu t'i joshësh. Se po vazhdua pak me zhdërvjellësi, me këtë degradimi i madh. Mund të largohen. Sheshëve do jemi. Mund të largohen. Un jam në sheshë. Kaq. Po, tani në qoftë se ti nuk sulmon regjimin këtë monopol mbi pushtetin. Në thelb regjimi është do jetë një tjetër lëvizje të dielën e shkuar kot. Po do na ftosh tani në dielën. Dielën. Në dielën. Firenze, takimi parë i diasporës. Tani në Firenze. Na pritet edhe në datë 8 të dielën, gjithë shqiptarët e asaj zonës aty i ftoj. Teatri Fiesole, ora 17:00. Vjen në Firenze të djelë. Këtë gjë, që kanë thonë Firenze. Javën tjetër mund. E kanë bërë gjithë këta përpara. Po ta bëjnë javën tjetër se unë jam për arsye tjetër. Sot të botës. Po mirë mo. Po nuk është kjo zgjidhja. Nuk është shpata as krau. Ta ta lëm këtu se do vijmë se këtë do ta kemi në studio Lapaj do ta kemi në studio vazhdimi. Të bëmë rak nëse hum vëmendjen televizive. Të nderuar se të bllokojnë daljen në televizion. Aty do të bllokojnë ç'të bëjnë tani. Të nderuar, ne atje mund të jesh mirë. Po po e bën. Le ta bëjnë ç'të bëjnë tani. Unë s'kam as miliardat nga pas. Djalë politike? Jo, jo, sigurisht. Unë kam vetëm idealizmin dhe shpirtin e madh kaq. Atletik. Të nderuar televizikues suksesshëm, por ama të lutem. Unë kisha një kënaqësi, është nga bisedat më të bukura, më të këndshme. Do bëj prapë ta bëj me ju. Realizoj gjë. Kupto vetëm një gjë. Nëse ti nuk godet në qendër të pushtetit, kjo do jetë një lëvizje tjetër që mund të jetë e bukur, interesante dhe shiko. Po, nuk ka të ardhme. Prit dhe shiko. Prisni dhe shpresoni sot Aleksandër Dyma te një nga veprat e veta, Konti Monte Cristo. Ka dhe një tjetër që duke pritur Godon, po. Fund të, duke pritur Godon, po e po, po ai thot prisni dhe shpresoni te Aleksandër Dyma te kjo Konti Monte Cristo, po prisni dhe shpresoni mos vete gjatëre se për shembull edhe të gjithë politikanët unë i kam patur këtu dhe shumë kanë thënë. Po vetë gjatë dhe aq jetojmë, se nuk jetojmë shumë atletik. Ti je djaliri. Ko gari për ata. Ti 33 e. E. Kishim ne. Ko gari për gjithë vitet që këta kanë qenë pushtet mua tani. 33. Kishim ne një në lindjen. Po ma jep një opozit në vajzë. 6 muaj dhe flasim. Ajo e shkreta thosh 33 vjeç jam gjithmonë. Se 33 e ore, po. 33 është mosha me mirë që ti të fillosh të bësh të gjë. Që ne nisim këtu. Të bisedojmë bashkë. Dhe ne me dashamirësi u përpoqim të të thoshim çfarë ne mendojmë për këtë gjë. Shumë mirë. Nëse ne e kemi gabim për ato 4 pika që ti ke shpallur gjitha,
Ne eram dakord për të gjitha. Ti je më mirë në botë. Sot ishte Amini me zotin Andi than me shumë të drejtë që këto duhen plotësuar se për 4 pika dakord Ramne. Por regjimi që themi ne shpesh ose sistemi ku kemi mbritur, ku e kemi çuar këtë sistem, vlerash, që është bërë një sistem anti vlerash, kërkon Hajdeni me mua dhe ju. Hajdeni. Po jo sepse po si vetëm t'ia dalun. Po jo po ne. E po un po përpiqem mbi popullin bashkë. Po na tire ne pas. Vieni. Rehat jeni ju tani. Ktu vini bëni analizat. Hajdeni me mua. Po këtë pun. Hajdeni me mua. Adriatik kuptoi. Të gjithë merr votën ton, nuk e nevojë të vinë nga mbrapa. Marr votën tuaj. Kupto, kupto si funksionon. Nuk funksionon me revolucion. Merr votën. Nuk funksionon me turp. Ti na bind votojnë për ty. Po e morr votën ton, na ke nga mbrapa më. Ne do të të nderuar jemi të hapur të vjen Darlin Çori. Ne do të nderuar të rishikues. Vjen dhe tjetri, vjen dhe tjetri. Ne në rrëtë do të vjojmë, bisedojmë, me Adriatikun dhe me faktor të tjerë gjithat. Dhe të përpiqen të kontribojnë që ne të zhbëjmë nëse do të mundim të keqen e madhe që e ka poshtuar këtë vend. Sa do të mundet, a do të mundet Adriatiku, një proces, të të këvet, po proceset kanë gjithmonë kohë. Ka. Faleminderit. Edhe kost. Ishe. Edhe kost. Zore, edhe kost. Koa është kja me rëndësishme jo na e njetë. Faleminderit. Faleminderit shumë për hapësirën edhe ishte një biset që... Përsëri do të takojmë shpejt, bashkë. Të nderuar të shikues, faleminderit nëse në këtë orë të vonë jeni akoma duke në ndjekur. Faleminderit. Natën e mirë.